And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every. Mirëmëngjes të gjithëve, duke ju uruar një fillim jave të mbar. Shpresoj të nisim bukur ditën bashkë me Mëngjes Express, ashtu sikur kishim mjaftuar të gjithëve ju në një javë të re, në një, në thojza, sezon të ri me një strukturë të re, për cilën sot do të doja të ftoja të qëndronit me këtë program për zbuluar gjithçka nga ora 6 deri në orën 9. Kështu do të jemi së bashku në këtë pjesë të parë për t'ju informuar mbi gjithçka që sjell dita e sotme, por absolutisht edhe duke tërhequr vëmendjen nga dita e djeshme. Do të jetë ky fillimi i programit, ku spari do të donin të informonin mbi ato çfarë ka ndodhur një ditë më parë, më pas do të shkojmë në leximin e gazetave të kryesor të tyre gjatë programit ton. Shkurtimisht do doja të sillja për ju në vëmendje ato çfarë pikërisht është shfaqur ditën e djeshme, dhe besoj se një ndër ngjarjet më të rralla që është sjell për ditën e shqiptarët ka qenë NASA, e cila për herë të parë ka publikuar fotografi të vendit ton, të cilat janë marrë nga satelitin. Fotot të cilat vinë si natën, ashtu edhe ditën, dhe besoj se është një kënaqësi e veçantë të shikosh. Shqipëria nuk është e ka atë shkëlqimin e duhur e madh që mund të kenë shumë shtete të tjera të Europës për shkak të elektrifikimit. Gjithsesi, besoj se është mjaft interesante ta vëresh vendin tonë nga lart. Madje janë disa pamje të cilat unë shikoj në kronikën e ditës së djeshme në Ora News, ku pikërisht pra shfaqet vendi ynë nga lartësia, dhe besoj se është një mrekulli e veçantë. Do të shkojmë në një tjera informacione, pa tjetër që edhe pse ditë e djel, akuzat politike ditën e ndjeshme nuk është se një janë dalur, po përstituash një mënyrë për një tjetër nuk është se ka qëndruar i qetë. Kryetari i Partisë Demokratike Djem është ndalur në Kavaj në kërcitën të 23 vjetorit të krijimit të degës së Partisë Demokratike në këtë qytet. Me njohje të veçantë, Basha ka shprehur jo vetëm për themeluesit e Partisë Demokratike, por për çdo qytetar të Kavajës, të cilët e shndruan këtë qytet në një monument të madh frymëzues të kurajës civile. Është një pjesë e deklaratës së kryetarit të Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Po ashtu, kemi patur një deklaratë ditën e djeshme nga ministria, e cila në fakt ka folur mbi, le themi, atë masakër që është bërë me biodiversitetin në vendin tonë, dhe pikërisht ditën e djeshme ministri Koka ka thënë se do të merre masa drastike për të mbrojtur faunën me një moratorium 2 vjeçar, ashtu sikur djem në Finiq në fakt janë gjendur lënd pesticide helmuese të forta të groposura mbi 20 vjet më parë, që të cilën shpresojmë që të jetë një situatë zgjidhshme sa më parë, sepse bëhet fjalë në një vend ku kalojnë shumë ujëra, të cilat përzihen me detin, të cilat do të ndikonin pa tjetër edhe për të gjitha gjallesat që jetojnë atë zonë. Po ashtu, kemi patur deklarata midis Ministrisë Brendshme dhe Partisë Demokratike për një ngjarje në ambientin e policisë së Mamurasit, ku mendohet se pra policia e shtetit fshe, kështu shpreh Partia Demokratike, disa nga ngjarjet të cilat ndodhin pra pikërisht në vendin tonë. Ministria e Punës së Brendshme dhe Policia e Shtetit është detyruar të përgjigjësojë përsëri deklaratën e subjektit të Partisë Demokratike, sipas të cilit një plagosje me armë ka ndodhur në mjediset e postës së policisë Mamuras më datë 17 janar. Sa për të kujtuar pikërisht për çfarë ka ndodhur ditën e djeshme, neve do të bëhemi gati për të shkuar drejt leximit të titujve të gazetave në Mëngjes Express. Do të shkojmë në leximin e gazetave këtë mëngjes së sotëm në Mëngjes Express. Do të hapim si gjithmonë leximin e tyre me gazetën Shqip me titullin e saj kryesor, i cili është analiza falas për 850,000 shqiptar. Shteti do të marrë përsipër fekondimin in vitro me çmim më të ulët ose falas. Zëvendës ministre e shëndetësisë Milva Ekonomi je posi për planin e identifikimit të hershëm të sëmundjeve përmes një fushate kombëtare depistimi.
Të tjerë artikuj, sofizmi i zogajt pan dëshkushmëria, një keqe më e vogël nga Andrea Stefani në faqen 9. Bushati në Athinë më gjashtë kurt PDU të hapen bisedimet për çështjen çame në faqen 4. Devijimi radikës, protesta në Tiranë dhe peshkopi në faqen 5. Dilema qytetarie më mirë nami se sa syri nga Leonard Boduri në faqen 9. Policia dhe Ministria nisin hetimet në dokumente, rezultojnë të blerë dhe në përdorim, zhduken 4 skafe të policisë në Pogradec. Ambasadori grek në Komisionin e Integrimit mblidhet kuvendin nis sot përballja për 21 janarin në faqen 6. Berlusconi rikthehet në skenë marrëveshje me të majtën në faqen 14. Vrasja e biznesmenit, dy djemtë e viktimës janë dëshmitar. Sherrë 2 muajt e fundit, policia bën identifikimin, autori u ngjante trupave speciale. Futboll, Ibrahimovic, Messi bën gjëra videolojrash në faqen 22. Bujar Zela, piktori impresionist shqiptar me karrierë në Vienë në faqen 20 dhe në faqen 21. Debati media tabloide po udhëheq retorikën ksenofobike në kontinent. Evropa po bëhet histerike nga frika për emigrantët. Në faqen 19 për më shumë ky informacion, që sapo ju solla përmjet ekranit të Oran News. Do shkojmë në pjesën ndryshe të gazetës Shqip, jeta në çift, rregullat e bashkëtesës në muajt e parë. Në faqen 15, Bill dhe Melinda pse besojnë të lufta kundër varfërisë. Dhe informacioni fundit në titull kryesor të gazetës Shqip për sot, pavarësia katalanasit shikojnë me zilin në Skoci. Në faqen 18 ishin këto të gjitha informacionet, të cilat sot përcillen nëpërmjet faqes së parë të gazetës Shqip. Do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Tema, e cila sjell si kryeartikull politika meta ka ardhur koha për ndryshime kushtetuese, ja pse e toleroi Berishën. Ilir Meta shprehet pro ndryshimeve në kushtetutën e vendit, ndërsa thekson se pas 15 vitesh të miratimit të saj, ka ardhur momenti për një qasje serioze ndaj dokumentit themeltar të shtetit. Sekuj, nëse do ecet në këtë rrugë, e merrni në qershor. Në faqen 6 është deklarata e ambasadorit BE-s Ettore Sekuj. PDU të nisin diskutimet për çështjen çame, një tjetër artikull në faqen e parë të gazetës Tema në faqen 6. Devijimi i lumit radika në Tiranë, protestë kundër hec në Maqedoni në faqen 3. Antena brenda familjes, Kunati lexon komentet pikante të javës për Laurën. Editorial nga Merobaze, një protest paradhënie. Opinion, Europa nën dhe njerëk nga Artan Mullaj në faqen 8 dhe në faqen 9. Gati ndryshimi i ligjit për ish të përndjekurit, të parët do dërshërblehen më të mëshuarit. Banka Botërore, se rritja ekonomike do tjetë 2% të vazhdohet me reforma strukturore. Mirimi i mbuluar me flamur shqiptar nga Halil Matoshi në faqen 10 dhe në faqen 11. Opinion, lëvizja e re e fuqishme qytetare nga Lavdo Shperuni në faqen 9. Ka qenë këto titull kryesor të gazetës Tema. Do shkrim tek një tjetër e përditshme, është pikërisht gazeta Shekulli, e cila vjen me faqen e parë këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Ekspres. Kryeartikulli i saj, deputetët firma false për 2000 lekët e komisioneve. Vendimi i ri nisma e kuvendit pas mbledhjes me dyert të mbyllura në konferencën e kryetarëve. Ligjvënësit firmosin në listë dhe ikin. Fatmir Xhafaj dhe Erjon Braçe denoncojnë fenomenin e shëmtuar shumë deputet anëtar në disa komisione sipas propozimit të Partisë Demokratike. Nga Luis Stanushi për më shumë në faqen 4 dhe në faqen 5. Opinion, drejtësia dhe progres raporti i Bashkimit Evropian në faqen 9. Letra e sotme nga Hysni Lekaj, 84 vjet, nga Kongresi i Shqiptarizimit në faqen 8. Rëfimi e Eni Janit, martesa pa shenjë të ri, nëse do varesha prej saj. Genci Kodheli, si do t'i menaxhojmë kërkesat për punë, intervista me drejtorin e shërbimit kombëtar të punësimit dhe reportazhi nga zyra e punësimit në qendër të Tiranës në faqen 14 dhe në faqen 15. Dosier Enveri porosi Hasbiut në 1981-shin kujdes nga serbët. Informacioni tepër sekret mbi ushtrinë jugoslave dhe përqendrimi i madh i trupave në kufi me Shqipërinë në faqen 18 dhe në faqen 19.
Nisma, Ministri i Mjedisit dorëzon propozimin në kuvendin e Shqipërisë si një mas drastike. Projekt ligji Lefter Koka të ndalohet gjuetia për 2 vite. Moratoriumi do mëzoshmëri për të evituar shkatërimin total të faunës së egër. Ndalohet gjuetia për 2 vjet. Ministri i Mjedisit Lefter Koka ka dorëzuar pra pikërisht tashmë nismën në kuvendin e Shqipërisë. Detajet në ngjarja e rëndë të ndodhur 3 ditë më parë mes dy tërime nga Thumana konflikt PD qeveri. Mamuras plagosja ndodhi në oborrin e postës policore. PD plagosja në komisariat policia fsheh krimin. Ministria e raportua ngjarjen se ndodhi në komisariat nga Nikoleta Kovaçi pikërisht në faqen 10 dhe në faqen 11. Intervista nga Ramime Mushaj të shpërndahet Këshilli ndër akademik për gjuhën në faqen 7. Kamës vrau kushëririn 18 vjeç për lavatriçen pranga 41 vjeçarit në faqen 10. Lista me 155 emrat e ish ushtarakëve që janë lidhur pensionet. Është një tjetër informacion në faqen 3. Kemi përfunduar kështu me gazetën Shekulli, do të shkrim tek një tjetër e përditshme, është gazeta Dita, e cila sjell për këtë ditë sot me datë 20 janar UDB dhe viti 91 në Shqipëri. Kush e ka çuar në UDB dhe prej aty në shërbimet amerikane, një raportim të detajuar të dosjes sekrete mjekësore të Enver Hoxhës. Çfarë ka zbuluar Auron Tare në disa dokumenta të shërbimeve sekrete amerikan-jugoslave mbi Shqipërinë? Pse ai mendon që jugoslavët ishin njohësit më të mirë të realitetit shqiptar? Dhe pikpyetjet mbi ndikimin e UDB-s në ngjarjet e viteve 90-91 në Tiranë. Në takimin niveli të lartë ndërmjet amerikanëve dhe UDB-s në 1954, çfarë sugjerimi u bëri UDB-ja amerikane pasi për 6 vite me radhë ata dështuan të rrëzonin Enver Hoxhën. Dokumente sekret mbi operacionin e kundërzbulimit shqiptar në vitet 49-54, cilat janë emrat e elitës së shërbimeve inteligjente britanike dhe amerikane që u sfiduan nga agjentë shumë të rinj të kundërzbulimit shqiptar. A e njihnin Shqipërinë shërbimet amerikane, pse britanikët nuk patën qëllim final rrëzimin e Enver Hoxhës, si na shihnin shërbimet italiane dhe greke? Çfarë she për shqiptarët arkiva shtetërore e Stambollit dhe përgjigjja e Rontares për reagimet e shumta që ka shkaktuar botimin në ditë ai shënimeve të një generali gjerman të luftës në faqen 2 dhe në faqen 3. Koncesionari Phoenix Petroleum kundërshton në prishjen e kontratës të hidrokarbureve me Alpetrol nga Aidanako në faqen 10, cila është e vërteta lidhjes koncesionare me kompaninë e huaj dhe pretendimet e palës shqiptare mbi detyrimet e pashlyera. Analizë saga Oldashiane, një vëzhgim mbi personat dhe klanet që e donin jashtë loje Sokolin në faqen 4 dhe 5 nga Bedri Islami në brëndësi të kësaj gazete. Në brëndësi, rasti Gjepali dhe disa pyetje që duan përgjigje nga Mustafa Nano. Kosova që s'ja ka besën kushtetutës së saj nga Nasser Aliu në faqet brëndësve të kësaj gazete. Po ashtu, rubrika monitorime, receta tironsish, një që Laura të merret seriozisht dhe topi mos bëj idhna. Akun nga Ermir Hoxha. Kemi përfunduar me gazetën Dita, do të shkrim tek një tjetër e përditshme, është gazeta Mapo për cilë kryer artikullit e saj. Dëm shpërblime ndryshon ligji për të përndjekurit dy kategoritë që përfitojnë. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Elion Velia, i tha se këtë vit do të nisë pagesa për ata ishtë të përndjekur që nuk kanë marrë asnjë këst. Ligji pritet të ndryshojë për t'i dhënë prioritet kompensimit të personave që janë mbi 80 vjeç. Është e pamoralshme që këstet të ndahen në mënyrë të barazvleshme, si për një 50 vjeçar ashtu edhe për një 80 vjeçar. Kjo gjë do të korrigjohet këtë vit. Katër zyrtar të ujësillësit në akuzë për abuzime me automjetet. Prokuroria e Elbasanit kërkon arrest me burg dhe për ish drejtorin e ujësillës kanalizimeve dhe tre vartës të tij për kontratën e riparimit të 15 automjeteve në brëndësi në faqen në 7. Drafti për reformën territoriale, Partia Demokratike e pret me rezerva. Projekt ligji i qeverisë për reformën territoriale pritet që të sjellë debate në skemën politike shqiptare. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike po e sheh me rezerva përmbajtjen e draftit në faqen 4. Basha analiza për shkaqet e rudhjes të jetë objektive dhe pa gjuhëti shtrigash. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka qenë dje në Kavaj ku përcolli mesazhin e tij për një analist të drejtë në procesin e ristrukturimit të partisë. Dua të nëmbizoj direktivën për një analizë objektive dhe profesionale në procesin e zgjedhjeve që po hapim, pa disfatizëm, pa harakiri, pa mbyllje syshe gojësh, pa gjuhëti shtrigash, është shprehur Basha ditën e djeshme nga Kavaja.
Pranga në Itali shqiptarit me 3 urdhër arreste në faqen 6. Po ashtu të tjera informacione, vrau tekniku se nuk i rrugulloi lavatriçën. Pranga 41 vjeçarit, policia e Tiranës ka arrestuar Malik Memon, i akuzuar për vrasjen me sende të forta të 19 vjeçarit i Merkotaria. Autori pretendon se ka paguar tekniku, por ky fundi nuk ka bërë punën. Avokati i popullit, qeveria të zgjidhë çështjen e toponimeve në faqen 7. Tezat liberale, grida Duma, politika të formoj qartë alternativat e zhvillimit debati në faqen 12. Të tjera informacione, po ashtu, koment nga Berat Buzhala, fillon lufta e vetëvendosjes kundër kapitalizmit. Afër dhe larg, shqiptarët kujtohen tani, flitet kudo për mjedisin nga Vladimir Karaj në brëndësi në faqen në 2. Kemi përfunduar me gazetën Mapo, do të shkojmë te një tjetër e përditshme, është gazeta Standard. Ishte përndjekurit si do të shpërndahen 18 milion dollarët e shpërblimit. Qeveria rishikon ligjin për dëmshpërblime të favorizuara ata që janë në moshën mbi 70 vjeç. Lexoni më shumë në faqen 2. Protesta për Radikën, ekspertët shuhet dibra e madhe nëse devion lumbi në faqen 4. Sulme në Shqipëri, Greqi e Serbi, krimi kibernetik, arrestohet hakeri 18 vjeçar i AHG. Sulmet në faqet e institucioneve të ndryshme në vend, një prej të cilave dhajë Ministrisë së Drejtësisë, intensifikoi hetimet dhe çoi në arrestimin e njërit prej hakersave të grupit Albanians Hacker Group. Dy net më parë policia e Tiranës ka vënë pranga prapikërisht personin e kërkuar. Lexoni më shumë në faqen 7. Ish ushtarakët ISSH publikon listën e emrave të 155 përfituesve të rinj sociale në faqen 9. Propozimi moratorium 2 vjeçar për gjuetin në faqen 4. Sot në kuvend, ambasadori grek dhe i Bashkimit Evropian raportojnë para integrimit në faqen 5. Manos thyhet dhe vitet zyra e Partisë Demokratike merren sende dhe dokumente. Sherri për lavatriçën vrasje 19 vjeçarit në Kamës, arrestohet autori Malik Mema. Gjirokastër kapet me armë dhe drog, prangosen 2 persona. Dhunimi rëzohet busti nën Terezës në Mitrovicë në faqen 20. Të tjera informacione në Standard, Basha në Kavaj Rama prodhon tensione në shoqëri, ofendon sipërmarrësit në faqen 3, lexoni më shumë. Misteri, historia, arti dhe religjioni i fisit Maja. Vdiq ushtari që zbesonte se ka përfunduar lufta botërore. Suplementi në faqen 13 deri në faqen 17 në brëndësi të gazetës Standard. Do të shkojmë tek një tjetër gazetë, është gazeta Integrimi. Ilir Meta me Bugajskin, ekonomia, plan për një të ardhme të sigurt. Intervista e plotë, shqiptarët meriton një parlament me nivel të lartë politik. Klajda Gjosha, Ministre Integrimit Evropian, qeveria gjithçka për reformat, kërkesat e qytetarëve dhe prioritetet e KS në faqen 7. Koment biznesi dhe vështirësit që duhet të kapërcej AI nga Arben Tërpolari, ekspert fiskal. Edmond Panariti për Deutsche Welle, samiti Gjermania kontribuese kryesore për bujqësinë shqiptare në faqen 8. Të tjera informacione në brëndësi të kësaj gazete, Petrit Vasili, preludi i një viti për evokimin e LANÇ, së vlorë përkujtohet 70 vjetori i brigadës së pestë sulmuese. Moratoriumi, ministri Koka, për 2 vjet do të ndalohet gjuetia. Ambasadori i Bashkimit Evropian sekuin nëse vendi vjen në këtë rrugë me statusin kandidat në qershor. Çështja Radika, deputeti i LSI-s për Parim Spahiu, e paralajmërova problemin e ujrave në faqen 6. I qushtarakët ISSH publikon listat me 155 emrat e rinj që përfitojnë pensionet në faqen 12. Në shkrim dhe gazeta e fundit për sot është gazeta Gol, për të njohur me tituj sportiv, Partizani djek të gjithë në Mercato firmos me Memelin. Lajmi është zyrtar, Miguel Memeli është futbolisti më i ri i Partizanit, të dielën në mbrëmje futbolisti ka patur një takim të shkurtër me presidentin e të kuqve Gazdemi, ku është arritur marveshja e cila do të vesh Memeli me fanelin e kuqe të paktën deri në fund të këti sezoni. Mungesa e një goleadori ka bërë që Partizani të kërkon të një sulmues, dhe ashtu, siç ishte premtuar, një emër i njohur vjen, Miguel Memeli, si i thuhet se është një sulmues me eksperiencë shkëlqyer në Superligë. Kuksi lum prurjesh në Antalya, por Çernomorec e shkatoron në Misore.
Elozhet, Mou, Januzaj ka të ardhme të madhe për para në faqen 2. Me sfëshori në dilem, Lika lëderën hapur për klubet qitares për jashtoj rikëthimin. Superforma sun me mbrojtje fantastike reali për i kaldatën gjithë Evropës. Berisha bind, Lazio nxjerr në shitje, Marchetin, portieri kuqezis sërish titular në fitoren 3-2 ndaj Udinezës. Ka qenë këto titull sportiv të gazetës Gol me të cilën mbyllim edhe leximin e gazetave këtë mëngjes së sotëm në Mëngjes Express. Në vazhdim do t'ju ftojmë të ndiqni horoskopin, motin, kalendarin astrolog dhe kursin e këmbimit valutor. Do të deri atëherë do të ritakohemi sërish në lidhjet tona direkte pas orës 7 të mëngjesit. Janar 1937, Franklin Roosevelt u zgjodh për herë të dytë si president i Shteteve të Bashkuara. Franklin Delano Roosevelt ka qenë presidenti 32 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai u zgjodh për 4 mandate duke filluar nga vitin 1933, 1937, 1941 dhe 1945. Ai vdiq para se të përfundonte mandatin e fundit. Është presidenti i vetëm amerikan që është zgjedhur për 4 mandate radhazi. Roosevelt mori përsipër të drejtoj luftën kundër depresionit të madh, duke i dhënë jetë politikës New Deal, që rithemeloi për një 40 vjeçar paktin social amerikan, më pas politikën e Shteteve të Bashkuara gjatë luftës së dytë botërore në Warm Springs. Më 20 janar 1961, John Kennedy, në moshën 43 vjeçare, u bë kryetari SBA-ve, e që ishte kryetari më i ri në historinë e Shteteve të Bashkuara. John Kennedy lindi në një familje që do të dominonte shekullin e 20 në jetën e Amerikës. Ai ishte biri i Joseph Kennedy, një nga 16 njerëzit më të pasur të Amerikës asaj kohe, përkrahas i fuqishëm i presidentit Franklin Roosevelt gjatë programit ekonomik të viteve 30. John F. Kennedy lindi në një familje strikte, kur presecilës pritet të ishte i suksesshëm. Kur John Kennedy u rikthye në Harvard, shokët e tij studentë shihnin me admirim. Ai kishte marrë pjesë në prologun e luftës botërore dhe që ndodhur në qendrën e eksplorimit botëror. Janar 2001, George W. Bush mori postin e presidentit pas Bill Clinton. George Walker Bush lindi në 6 korrik të 1946 në New Haven, Connecticut. Ai është një politikan republikan i Shteteve të Bashkuara dhe ish presidenti 43 i vendit. I ati ti, George W. Bush, ishte presidenti i 21 i SBA-ve. Filloi punë si president në 20 janar 2001, është djali më i madh i ish presidentit amerikan George H.W. Bush. Para se të zgjidhet si president, ka qenë guvernatori 46 i Texasit që prej 1995. Bush u rizgjodh president në 2004. Më 20 janar të vitit 1981, Irani liroi 52 pengje amerikane që i pat mbajtur për 444 ditë me radhë. Lajmi për lirimin e tyre arriti vetëm disa minuta pas përfundimit të mandatit të presidentit Jim Carter
dhe betimit të Ronald Reaganit, si pasardhës e ti. Ish presidenti Carter, i cili kishte në plan t'i priste pengjet në Gjermani si veprim të tij të fundit, shkoi atje jo si president, por si misionar personal i presidentit Reagan. Në 4 nëntor të vitit 1979, ekstremistët iranian, të cilët thonin se ishin student, sulmuan ambasadën amerikane në Teheran dhe morën peng amerikanët që punonin aty. Shikues dhe dëgjues të radio televizionit Ora News. Sot është e hënë, kështu që ju urojmë një fundjavë, një javë sa më të mbar, sa më të këndshme, me sa më shumë suksese. Siç ju kishim lajmëruar edhe ditë më parë, duke filluar që nga sot do të kemi një ndryshim të formatit të emisionit Mëngjes Express. Keni qenë pak më parë me kolegun tim Besmir Metani, ku janë informuar rreth ngjarjeve të një dite më parë, por edhe me shtypin e ditës. Ndërsa tani është momenti i shumë pritur nga ne, por ndoshta edhe nga ju, është linja e telefonit, është linja e gjitha shqetësimeve. Ju mund na telefononi në numrin ton telefonit 234-7577 dhe të na jepni të gjitha shqetësimet tuaja. Nëse më parë kemi bërë që edhe diskutonim, edhe jepnim opinione të ndryshme, nga sot mendojmë që ta bëjmë pak më ndryshe për të ardhur në ndihmë të gjithë atyre qytetarëve ose të gjithë teleshikuesve dhe dëgjuesve të radios televizionit Ora News që kanë nevojë për ndihmën tonë. Ne duke mbajtur shënim të gjitha ankesat tuaja, do të fillojmë çdo ditë në vazhdimsi që t'u japim një zgjidhje problemeve tuaja. Kështu që të gjithë ata që duan të telefonojnë, numri i telefonit është 234-7577. Shikoj që ndoshta kemi telefonatën e parë. Një nga lajmet e një dite më parë ishte rrëzimi i bustit të Nën Terezës në Mitrovicë, mendohet. Po, mendohet ose thuhet se ndoshta ka rënë vetë për shkak se nuk ka patur bazamentin e fortë, por të shpresojmë që të jetë kjo, mos të ketë patur ndonjë ngjarje tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me kë flasim? Me Nana Shpresa nga Durrësi. Mirëmëngjes Nana Shpresa, si je? Shkoftë mbar. Faleminderit. Sot që ke bërë shumë e bukur. Shumë faleminderit. Do më thuash në një shqetësim çfarë ke Nana Shpresa? Shqetësimin kam këta. Po. Që na erdhën ditën e shtunë tatimet kontroll. Po. Ishim në rregull. Mm-hmm. Por ama ambulantët nuk kishte të drejtë ishte tatimia, por duhet të jesh bashkia Durrësit. Mm-hmm. Është një ambulant i papar që ne jemi drejt falementimit. Pra, është problemi juaj që ju jeni në rregull me gjitha dokumentacionin, ndërkohë që keni ambulancë që shesin pranë pikës suaj të shitjes, po, e shuaj dyqanit tuaj. Në për rrugica, në për bëhet, në për ku është kalaja që është që nga vizitorët, mm-hmm, kanë bllokuar totalisht. Dhe policia bashkake e Durrësit nuk merr pjesë fare që ti ngrej këta njerëz, edhe në Durrës ta dish midisit edhe parfum me pikatore që mbushat me milimetra çaja. Mililitra. Po, mililitra. Po nuk është mirë kështu sepse desa unë do paguaj. E desa shtetin me shtetin janë rregull, me kasë, e me gjitha, e të le ambulantët më duket një gjë një e parashyshme sepse jemi drejt falementimit keq e not. Po, në na shpresa shumë faleminderit. Kjo është pak a shumë një ankesë për bashkinë e Durrësit, që duhet i heqet gjithë shitësit ambulant. Ndërkohë që të njëjtin problem e kemi edhe këtu në Tiranë, ne ju premtojmë që në ditët në vazhdim do ta shikojmë dhe do kemi përfaqësues nga bashkitë përkatëse. Jemi drejt zeros. Faleminderit Nana Shpresa. Urime. Gjithë të mirat. Vazhdojmë të presim telefonata në numrin ton telefonit 234-7577 për të gjithë ata që kanë ankesa, siç e pat pak më parë ishte Nana Shpresa nga Durrësi, jemi mësuar të shohim Nana Shpresa, e cila kishte problem me shitësit ambulant. Është një problem të cilin e kanë ngritur edhe ditë më përpara edhe banor ose qytetar të cilët ushtrojnë tregtinë në mënyrë të lishme këtu në qytetin e Tiranës. Kështu që ne ju premtojmë që në ditët në vazhdim
Do të kemi përfaqësues nga institucionet përkatëse për të parë se çfarë zgjidhje mund të jepet këtij problemi. E mirëpresim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, me kë flasim? Unë nga Tirana. Edhe një herë emrin të lutem? Ermira nga Ermira. Përshëndetje Ermira, si je? Përshëndetje. Mm-hmm. Nga parë të përgëzoj se je shumë e mirë, e dyta. Faleminderit. Unë jam një invalide. Po. Mora për veten time, po mm-hmm. sepse po dëgjoj shumë shpesh që nëpër autobuza do rritet çmimi i biletës. Po. Konkretisht dje kam qenë autobus Tiranë së Re. Po. Dhe pa Torino më ka bërë shumë përshtytje se bënte debat njerëzit. Mm-hmm. Don jam me libres për vete. Po, të kuptoj. Pa Torino nuk shiste biletën, po i kishte mbledhur të gjithë kontra biletat dhe jep te kontra e biletës, atë që ti e mbrapa me biletën. Me fjalë abuzonte duke mos dhënë biletën. Po. Për mua kjo, ai tha më ka thënë drejtoria. Nëse i ka thënë vërtet drejtoria sepse ndryra dhe unë aty. Po. Edhe drejtoria mos mashtroj popullin. Po ti marri biletat siç janë për të marrë dhe t'i japi popullit siç është për dhënë, që edhe ata që merren me këtë punë të dinë se sa bileta shiten. Jo t'ia hedhin popullit duke dhënë kontra biletën dhe pastaj atje sinjalizojnë që shitëm kaq. Po. Ka bërë shumë përshtypje. Shumë faleminderit për këtë rast që na denoncuat. Në fakt unë besoj se ka më shumë të bëjë me faktin që janë fatorinat që abuzojnë një çik, sepse kuptohet që vetë ata të institucioneve. Njerëzve. Urdo? Më ka thënë pronarin tosta. Pronarin, ka, po. Vetëm ka dhënë këto tosta. Mirë. Mirë, shumë faleminderit Ermira, uroj një ditë të mbar. Unë mbajta shënim edhe këtë që sapo that juve. Edhe shpresojmë që në ditën e vazhdim të kemi përfaqësues edhe nga pronarët ose nga aksionerët e këtyre shoqërive të transportit qytetar. Stacioni Tiranës së Re. I Tiranës së Re. Po, shumë faleminderit Ermira, ditë të mbar. Ju lutem jeni të mirë. Na zgjoni 100 vetëm për t'ju parë juve, son fundi fundit jam të jam. Shumë faleminderit, ditë të mbar. Kalofshit mirë. Gjithashtu. Vazhdojmë të presim telefonata të tjera në numrin ton telefoni 234-7577. Siç e pat, kanë ardhur dy ankesat e para. E para ishte për mosdhënien e biletës, po jepet pjesa e mbasme. Me një fjalë, e shesim dy herë këtë biletën që kemi shitur një herë më parë, sepse siç dihet janë dy pjesë të biletës. Është pjesa e parë që e merr udhëtari dhe pjesa e dytë që duhet të raportohet në kompani që është e shitur, si biletë e shitur. Por ndërkohë kanë gjetur këtë mënyrë për të shitur të dyja. Është thënë, po, e mirpresim telefonatën. Kem probleme linjën, ka rënë linja, ndërkohë që është thënë që nga muaj shkurt, nga data 1 shkurt më saktë, do të kemi rritje të çmimit të biletës. Unë di që është kërkuar nga shoqata ose nga shoqëria e transportit qytetas si të shkojnë në 700 lekë bileta, por kam informacione të brendshme që thuhet që do të miratohet me 500 lekë të vjetra, 50 lekë të reja. Ndërsa abonaja e përgjithshme që do e kanë kërkuar 24.000 lekë, do të shitet për 20.000 lekë. Aboneja e studentit të shkërkuar 12 do shitet diku tek 10.000 lekë dhe aboneja e linjës që shkërkuar 17 do të shitet 15.000 lekë. Ndërkohë ne vazhdojmë të presim telefonat e tjera në numrin tonë telefonit 234-7577. E kemi një telefonat? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me kë flasim? Flasim nga Italia. Po? Po çfarë problemi keni ju në Itali që mund t'u zgjidhim ne? nuk kam ndonjë, dua të përshëndet presidentin tuaj për investimin e madh që ka bërë. Shumë faleminderit. Duhet të bëni diçka më të madhe. Avash, kuptohet. Investimin në burime njerëzore. Shikoj gazetar që nuk di të lexoj gazetat, është turpi më i madh. Zotri, shumë faleminderit për vërejtjet tuaja, po kur të kemi një linjë tjetër që japim përshëndetje edhe këto vërejtjet që keni në lidhje me televizionin, do t'ju mirëpresim. Faleminderit, ju uroj ditë të mbarë. Ndërkohë linja e telefonit, siç e thash edhe e kam thënë edhe disa ditë më parë, vazhdoj ta them edhe sot, kemi linjën e shqetësimeve, duam të ndodhemi pranë të gjithë qytetarëve, qoftë të Tiranës, të Durrësit, të Vlorës, Sarandës, nuk e di Përmetit, Shkodrës, nuk e di kush tjetër nga Puka, Kuksi na kanë marrë në telefon në ditët më përpara. Vazhdoni na telefononi dhe të na thoni shqetësimet tuaja, sepse edhe pse u duket sikur ju jeni larg, ne do t'ju vim afër dhe do mundohemi që të zgjidhim problemet tuaja. Kështu çfarëdo lloj problemi që të keni, qoftë me linjat elektrike, qoftë nuk e di me rrugët e prishura apo nuk e di se çfarë probleme tjera, sepse në Shqipëri dihet çka nga problemet më të ndryshme, ju mund të telefononi në numrin ton 234-7577 dhe ne do mundohemi që të japim zgjidhje problemit tuaj. E mirpresim. Alo, përshëndetje. Alo. Po? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, me kë flasim? Jam një zonjë nga Durrësi. Po? Jemi dy plej, pa pension, plej se mu mosha pa 60 vjetë, se pa pashku 60 vjetë. Po? Edhe dëgjova se flitet për ambulantë në që shesin rrugës. Po? Tani ne jemi dy plej, pa pension, pa gjo. Edhe kemi dalë aty ke rruga.
Tani si do t'ja bëjmë hallin neve në qovë se të na heqi bashkia. Unë s'kam fëmi, s'kam vasi gjo. Jemi vetëm dy plejt. Si do t'ja bëjmë hallin e... O zonjë, e para pse nuk keni pension, nuk keni dalë, s'keni bërmoshën akoma e që t'merë një pensionin? 57 vjetë e burri është 59 vjetë. Mm. Tani fëmi s'kemi. Tani, po zonjë, unë ju kuptoj shumë mirë, kuptoj edhe hallin tuaj financiar që keni hallin ekonomik, po mendoni pak edhe hallin që ka personat e tjerë që paguajnë taksat? Mfal, unë flasë për vetën time, unë ku do përplasem? Unë nuk sem se ato kanë të drejt, nuk të po. Kanë të drejt. Po unë ku do shkoj unë? Unë tani s'kam asë për kraje, asë pension, Të kuptoj, prandaj dhe ne e thamë që në ditën e vazhdim do të kemi një specialist në studio i cili t'i jap zgjidhje sepse ne dimë shumë mirë që të gjithë ata që dalin shitës ambulant kanë probleme financiare, kanë probleme ekonomike dhe nga halli dalin, nuk dalin nga i shefi, por ideja është të gjejmë një rrugë të mesme që mos të dëmtojnë as ata që paguajnë taksat, as edhe ju që dilni për bukën e gojës. Nuk dal dot këtë rrugë se s'kam të ardhur edhe unë këtë rrugë, do të rikë rruga gjithë ditën 5. Po zonj, shumë faleminderit, unë do ta mbaj edhe ankesën tuaj, shqetësimin tuaj, sepse duhet të shikojmë të dy anët e medaljes. Shumë faleminderit dhe t'uroj ditë të mbar. Ditë mirë. Vazhdoni na telefonin në numrin tonë të telefonit 234-7577, të ndani me ne gjitha shqetësimet tuaja që keni. Është e vërtetë që ashtu si flasin personat që paguajnë taksat, edhe unë u vë pak më të drejtë këtyre sepse janë persona që paguajnë, edhe normalisht i duan të kenë mundësinë edhe të tregtojnë më shumë, të shesin më shumë që të kenë mundësi të mbledhin këto taksat që ja paguajnë shtetit. Por gjithsesi janë institucionet shtetërore ato të cilat duhet të gjejnë një zgjidhje qoftë edhe për shitësit ambulant. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kas nga Malakastra. Mirëmëngjesi Malakastra. Jam Mariani. Po, përshëndetje. Duhet në lidhje me... Kam dy shqetësime. Po. Dhe me të përvjetoret e fesës së PD si po bërë në gjithë qytetet e Shqipërisë. Po. Shikoj që kryetari për sa zgjedhur, bën disa thirrje revanshiste, disa thirrje destabilizuese për përmbushje të elementëve apo të smajtës në Shqipëri. Unë mendoj që këto nuk jenë jo vetëm bërës e shtetit shqiptar, po... Arjan, një sekundë të ndërpres pa. Ne këtë linje në shqetësimeve kemi ngritë për gjithë ata qytetarët që kanë probleme të tyret personale, më kupton? Ndërsa këto, unë s'mund të detyroj politikanë se çfarë do thonë ata. Unë mund mos jem dakord, po. Një minutë, unë nuk kam shqetësim në politikanët. Po unë kam shqetësim që ata vetë tek neve në ndërgjegjen tonë apo në jetën e përditshme, na shqetësojnë dhe nuk na lënë rehat të ndërtojmë. Ju shqetësojnë pra, thirrjet që bëjnë politikanët. Bëjnë për të ardhmen e Shqipërisë ose të familjarët tonë. Kështu që... Po, dhe shqetësimi juaj dytë? Edhe përsa i përket ardhjes së kësaj qeverie, na ashtu, mendoj që zonën tonë e ka lënë në harres. Ja, këtu më thuaj pak, çfarë probleme shkeni? Keni probleme me ujin, me rrugët, me dritat, nuk e di, me punësimin, probleme këshu aktuale? Po. Reale. Me gjitha të, ne shqetimet të janë të përdiqme, përsa i përket ujësilësit, jo vetëm këto janë të mbartura, po? Mbartura nga e kalut. Në kaluara, por duhet që të vënë pak dorën përsa i përket rekonstruksionit të linjave të brendshme. Ne e kemi ujësjellsin, por nuk pim ujë nga ai ujësjellës. Po pse? Çfarë problemi ka konkretisht? Këto linja të amortizuara, linja të shkurtuara, linja që ujë ka përzierje të ujrave të bardha me të zezë. Në Mallakastër ku janë zotrit, te cila komunë ju kap aty? Po flas në qytetin në Ballshi. Nga Ballshi, okay. Në Ballshi. Po. Prandaj ose për sa përket rrugëve, është komplet e lënë në harres dhe e më kryesoria është që pagat që po merr nga uzin, ajo uzin që ne kishim të lidhur jetën, pavarësisht se ka filluar lëvizimi, po prap ngelen shqetësim. Ngelen shqetësim. Po marrin, nuk po marrin gjithë pagat. Edhe pagat. Si duhet. Zotëri, shumë faleminderit për telefonatën. Ju përshëndes ju edhe të gjithë qytetarët e Ballshit. Ju uroj një ditë të mbarë dhe një fillim jave sa më të mbarë. Faleminderit. Ndërkohë vazhdojmë të presim akoma, kemi edhe pak minuta në dispozicion, të presim telefonata me shqetësimet e qytetarëve tan. Dua që nga gjithë Shqipëria telefonojnë edhe të japin shqetësimet e tyre. Duhet na shikoni si një dritare e vogël ku ngrihet zëri juaj për çfarëdo lloj problemi që keni dhe ne në ditët në vazhdim do mundohemi që t'ju japim zgjidhje të gjitha problemeve tuaja. Të japim zgjidhje ose të marrin personat përkatës, sepse do jenë personat përkatës që japin zgjidhjen sepse ne thjesht mund të bëjmë raportimin atyre.
Pra vazhdoni na telefononin, numrin ton telefonit 234-75-77. Ndërkohë në qytetin e Ballshit, edhe në disa komuna aty përreth, unë di që ka shumë probleme, qoftë edhe me ndotjen e ajrit, ndotjen e ujit, edhe unë kujtoja se problemet më të mëdha do të ishin për këtë, por gjithsesi janë edhe këto thirrjet politike, sepse ne si shqiptar jemi shumë të ndikuar nga politika, edhe në qoftë se... Po, e mirë presim të telefonatën, dhe në qoftë se nuk e përzim që problemet tona me politikën nuk bëhet. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, me kë flasim? Nga Puka, Luli nga Puka. Përshëndetje, Luli. Unë kam një problem me këto kurset private. Po? Edhe ata mësues që japin sin në shkollë, kryesisht të kurset gjuhëve të huaja. Të gjuhëve të huaja, po? Po. Në shkollë nuk japin mësim mazitit, ose të fëmijëve, hajdeni të japin mësim mazitit. Për në cilën shkollë bëhet fjalë? Po, kryesisht në qytet, fshatra. Fshatra e jepë, kryesisht qytet, Pukë e Fushërës, mësim privat. Në shkollat nëndëvjeçare, në shkollat e mesme? Edhe të mesme, edhe para dite aty të shkolla, ku morën rrogën, nuk din me vanë mësim, kurse mazitit... E japin mësimin shumë mirë, po do m'japësh emrin e një shkolle konkret që të di dhe unë ku të kapem? Po ja, te shkolla Mizeni, për shembull. Mizeni, po. Mizeni, po. Po. Edhe aty nuk din me dhonë mësim te shkolla, kurse... Në kurs privat pastaj, po kjo është ndaluar edhe me ligj në fakt, sa mbet vendin e punës çdo mësues që jep nxënësve vet kurse jashtë. Ne shojmë atje, ata që kanë mundësi, shojmë kurse private. Nëse kemi mundësi, nisu, ata fëmijët tonë atë dalin atë më dot kurse. Po. Shumë faleminderit Luli. Do mundohemi që ta ngrëm pra Ministrisë së Arsimit edhe shqetësimin tuaj. Ju falenderoj për telefonatën dhe përshëndesim gjithë qytetarët e Pukës. Vazhdojmë ndërkohë të presim telefonatat të tjera në numrin ton të telefonit 234-7577. Vazhdojmë të ndani me në shqetësimet tuaja. Është shumë e rëndësishme që të kesh një dritare sot se ku mund të ankohesh edhe në një farë mënyre të angrysh problemin tënd që të dëgjohet të bjerë në veshin e institucionit përkatës ose të personit ose të individit përkatës që mund të jap zgjidhje këtij problemi që ju keni. Vazhdojmë të na telefononi pra në numrin ton telefonit 234-7577. Problemi që ngriti Luli nga Puka është një problem që haset pothuajse çdo ditë, megjithëse mundohet që të ketë zbutje të kësaj situate, por vazhdon akoma të shikojmë që ka raste abuzive. Nuk lejo, po e mirëpresim edhe telefonatën, nuk lejo që mësuesit të u japin kurse private nxënësve të tyre. Alo, përshëndetje. Ka rënë linja, po. Ndërkohë vazhdojmë të presim telefonata të tjera në numrin ton telefonit 234-7577. Do të ishte mirë që mos i jepeshin këto kurset e gjuhëve tuaja ose çfarëdo lloj kursi tjetër, në këtë mënyrë abuzive, për të mirën e shoqërisë, por që edhe për të mirën e vetë mësuesve që japin këto, sepse në momentin që të bëhet denoncimi, i bie që të mbasi edhe vendin e punës. Ndërkohë që kemi patur në ditët më përpara nga e hëna, pra kemi patur disa shqetësime shumë interesante edhe për mos pagimin e energjisë elektrike, duke qenë se ka 20 vjet që kanë ndërtuar shtëpinë, kanë kërkuar nga shteti që t'u lidhet linja e energjisë elektrike, ndërkohë që kjo gjë nuk është bërë dhe qytetarët shumë me shumë të drejtë ose shumë realist në atë që kanë thënë që ne nuk i kemi paguar këto 20 vite, duam që të na lidhet energjia elektrike sepse ne po e vjedhim, e kanë pranuar vet, ndërkohë që duam që shteti të vërdorë të na lidhë energjinë elektrike, të lidhim të kontrata dhe të paguajmë. Dhe do të ishte mirë që të gjitha institucionet që merren me energjinë elektrike të shikonin këto raste denoncime që bënin sepse është edhe në të mirë të arkës së çezit po e shuan. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me kë flasim? Po me Tirana flasim. Po. Nga Sauku flasim. Nga Sauku, po. Çfarë problemi keni zotri? Jo. Po. Vetëm në Saukut vjetër. Para një viti është vënë një parullë këtu në rrethori që do një rrugë. E përshkon Sauku në vjetër përmes. Nuk është bërë asnjë veprim. Po. Asnjë veprim, këto vetëm me për të gënjyer miletin vënë parulla kështu nëpër rrugë. Dhe nuk fillohet, nuk bëhet asnjë veprim. E ka marrë një firmë. Është vendosur një tabelë ku thotë që fillojnë punimet për rrugën edhe këto. Bravo. E përshkon Saukun mes. Mes për mes Saukun, po, dhe nuk është bërë asgjë. Është vendosur që një vit më parë, ka një vit me fjalë. Gati një vit ka. Po. Shumë faleminderit zotri, juve ju kemi dashur shumë afër dhe sigurisht që do vim shumë shpejt pranë jush. Bravo. Shumë faleminderit, ditë të mbarë dhe javë të mbarë.
Ndërkohë vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, numrin ton të telefonit 234-7577, për gjithë ata që kanë probleme, problemet e rrugëve janë goxha prezente në Shqipëri, sepse edhe atje ku mundohet që të hidhet asfalti i parë, nuk hidhet me cilësinë e duhur, pastaj ka ato problemet e tjera, jo gropa, jo ujë, jo gjëra të tjera. Alo, përshëndetje. Ka rënë linja? Kuptohet që kur ka shumë telefonata, bie edhe linja shumë shpejt, ndërkohë që ne ndoshta kemi edhe 6 minuta në dispozicion. Pastaj do shkojmë në hapësirën publicitare dhe më vonë do të jeni në studio me kolegen tonë Eva Idrizllari, ku do të bëhet prezantimi të ftuarve, prezantimi temave që do të kemi. Edhe kështu do të kaloni shumë bukur, një 2 orar shumë të bukur. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ju lutem, se po dëgjoj zërin tim, uleni pak zërin e televizorit. Po, po. Që të flasim më mirë. Po. Faleminderit. Me kë flasim? Me Jeta Gerën. Po? Kam një problem për ta fështi bëj gjithë telekomandën të shë së najtës. Po? Edhe. Jeni Jeta Gera dhe keni një problem? Kam një problem që janë të i dhanë, më kanë vra një djelë. Po? Edhe këtë djallin janë të ban vetëm këtë gjakmarja edhe në babaden në punu në shnetësi dhe ka ke një njeri shumë i mirë se për nërën e vetë kërkush nuk është i ke. Po, normal. Por po këtu janë të i dhanë prioritet vetëm atyne që i kanë vëra dhe i kanë mërojt shteti gjakmarja po ne të vëramt që mund të kërkojmë drejt, si i kanë fal ato njerës që i kanë vëra. Si i kanë fal gjukata, nuk është brënda? Gjukata. Po, në cilin rrëdhë bëtë fjallë zonjë? Në Shkodër. Në Shkodër. Shkodër, men Shkodër. Po, dhe para sa viteve ka ndodhur ngjarja? Plot në 6 mars. Po? Në 6 mars e 2004, 10 vjetë bëhen. Po, të 2004. Një drejt, më kalon edhe një fëmi dhe asë një gjion nuk kena për ati fëmi që është pa shpi, është pa sëmë, është pa gjion, është bon, e kalon djali 7 mëjsh e gjys. Po. E kanë vra roje, ka kanë roje të plakat. Në të aji një zi. Kogja edhe asë një gjion nuk jena kena për ti. E mbile ka pa gupte për me, në mëllë punë mas mi dollë emri, bo mi pa tret. Pra, ju nuk keni gjetur autorin, i bje që drejtësia nuk ka gjetur autorin e ngjarjes. E kanë gjetë si autor, gjo, po aty kanë kënë tre vetë dhe e kanë mëllë. Dhe kanë mëllë si qështje. Tia, e kanë mëllë si qështje drejtësies. Po ju zojnë, qëfar rrugë e ligjore keni ndjekur? Në gjëfë se është mëllur në shkallën e parë, keni shkuar më lartë, keni kërkuar të drejta, apo ja? Absolutisht kërkom. Mirë zonjë, unë një premtoj që do flasim me avokatin e poplit për qështjen tuaj, edhe në ditët në vazhdim, do t'ju informojmë. Se ka pagu që ati i pronarit një 5 lek aty, e kështë e kërku, kurse nes pat me kërkun drejt ku me e lyp. Shumë faleminderit, zonjë, dhe shumë faleminderit që ndatë me ne këtë problemin tuaj. Jene një familje shumë që pysë një Shkodër, kush jemi. Zonjë, unë mbajta shumë me emrin tuaj, emër mbi emër, dhe të siguroj që mbas mbarimit e misionit do t'i përcjell gjitha këto shqetësime tek avokati i popullit. Faleminderit. Shumë faleminderit, ditë të mbarë. Nuk e di, ndoshta kemi edhe pak minuta kohë, të mirpresim edhe ndonjë telefonat tjetër. Në numrin ton telefon 234-7577 do ta përsëris shumë herë derisa t'ju ngulitet mirë. Është linja e shqetësimeve duke filluar që nga sot, që shqetësime të cilat ne do të mundohemi që në ditët në vazhdim t'ju japim një zgjidhje. Raste të tilla ku gjysori nuk jep atë dënimin e meritouar ose nuk bën punën e vet, kemi shumë në Shqipëri. Na vjen keq kur dëgjojmë edhe raste të tilla që na marrin telefon nëna që kanë humbur fëmijët e tyre. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Me kë flasim? Po, ku mua buzë Belen. Urdo? Të mor mi, no? Zotri, më fal, po nuk ju dëgjoj mirë. Të mor mi, no? Të mor mi, no? Po, ku mua buzë Belen. Po? Kemi një shqetësi për rrugën në Aberati për në bus. Po? Është rruga me vjetër në Shqipëri. Ajo lisë e tri ura me përmjetin dhe është për të ardhur keq, nuk kalon dot fare. Po? Ne jam i profesionit, jam në profesion të aman për atë punë, punojnë në komunë, në përmjetë jush,
ministra gjinaso i mari masa se ajo rrugë nacionale. Po, jo kuptoj. Tamar, shumë faleminderit për telefonatën. Ajo rrugë litë Terpalin, Beatin, Buzin, Balabanin, Shkonderin në përmet. Po. Dhe ka shumë shatra për brisaj. Tamar, shumë faleminderit për telefonatën, e do të angrëm edhe shqetësimin tuaj, ishte kënaqësi që më telefonuat. Ju edhe kam respekt për emisionin. Faleminderit. Suksese. Faleminderit, gjithë të mirat. Ndërkohë për sot kjo ishte telefonata e fundit sepse duhet të shkojmë në hapësirën publicitare dhe pas pak do të rikthehemi në studio, por jo me mua, me kolegen time Eva Idrizllari, e cila do të prezantoj të ftuarit dhe temat e saj. Mos u ndani nga ekrani Ora News sepse ju presin shumë surpriza të bukura. Mirupafshim. Mirëmëngjes Shqipëri. Ky është Mëngjes Ekspres në Radio Televizionin Ora News. Mëngjesi juaj fillon tani. Shikoj sepse në fakt ne jemi edhe në radio, domethënë shkojmë, jemi në radio televizion. Në fakt është një eksperiencë e re kjo për mua, më duhet ta ambientohem pak. Pas 7 vjetësh unë rikthehem përsëri. E prek, themi, ekranin, emocione sigurisht janë të kuptueshme, besoj edhe gjithë më mirë kuptojnë në këto momente. Dhe kur ti rikthehesh, natyrisht ke nevojë për pak përforcime. Ke nevojë që pranë te kesh dikë që të të letësoj pak nga kjo pjesa emocionale. Atër unë mendova, ka mund të ftoj unë? Kush mund tjetë një nga gazetarët që duke qënë edhe Dasha Mirës, duke ati të më kuptoj, duke njohur mirë, edhe temperamentin tim si gazetare, do të ma letëson të pak për ta nisur mirë, do me thënë, këtë maraton që ne e nisim në këtë moment në orën 7 dhe do të ambyllim në orën 9. Atër unë i bëra një ftesë, kolegu tim, që në fakt është edhe një nga gazetarët më të njohur të Ora News-it për vetë pozicionin që ai ka pasur në sektorin e informacionit, aktualisht bën një emision mjaft të suksesshëm në kanalin Channel One, si do të themi televizionin si motor të Ora News, është Roland Qafoku. Mirë se erdhe. Faleminderit, është kënaqësi dyfishe, Eva. Unë uroj shumë sukses sot. Këti rikëthimi tënë, unë mua më kujtojt një titoj në filmi Return to Eden, ti je rikëthyrë dhe është kënjësi që vërte. Sot të njësë. E, kisha nevoj për këto fjallë të njëra? Imazh jytë, ti, me sa di unë ka qenë në Itali, por... Itali, edhe zbizër, ka qenë një eksperiencë... Dhe në hëndë të ishe, njërëzit nuk të kërë në rrurë. Edhe në ndove, të më vërtet. Jo, shiko, në fakt, e kam djerë, dhe kjo, naturisht, shiko, kjo ka dhe një përgjegjësi. Sepse kur njerëzit të presin, në momentin që njerëzit të presin, do me thënë, për të parë, për rikëthimin të, naturisht ka dhe përgjegjësin se ti duhet që cilësht diçka të re, një frym të re, duhet vish pak ndryshe, më kupton? Por gjithë se si prapo nuk mund të ndryshoj do, gjithmonë do të mbetem spontane, në ekran, nga gjithë. Shia që u gëllën njerëzve, gjithmonë ka qenë shia njerë. Edhe e di çfarë po mendoja, shiko, kur nis një program, ti duhet bësh një hapje, ta mendosh, nuk e mendova fare. Thashja jo, unë do jem ajo që kam qenë gjithmonë, në mënyrë spontane, kështu do hyte këtë teleshikuesit, kuptohet, pasaj, kur flasim për temat, do jemi më serios. Më përpara, i ke ti erdha unë, kështu më duket, sikur kemi shkëmbyer në një farë mënyrë. Themi me shaka që gazetari jam bërë si futbollist, do ndroj skuadrën. Pikërisht, ma ke lënë mua stafetën në këtë televizion. Ndroj skuadrën. Tani më trego pak. Si është të punosh me Zotin Ulli Ndroq? Unë deri tani kam mbetur e befasuar. E fillove direkt me pyetje të vështira. Me pyetje të vështira. Shiko, më pëlqen edhe këto lloj pyetje. Unë i kam direkt, ti jap tull. Edi ti jap. Është një pyetje më saktë jo e vështirë, por është një pyetje e mirë dhe profesionale, mund të them. Unë kam një eksperiencë nga më interesante në karrierën time, duke drejtuar informacion në Ora News, dhe me Zotin Droqi kam bashkëpunuar për më shumë se 2 vjetë si drejtor informacioni. Më kalu direkt, mos shpi bjana që anash. Shpi bjana anash, jam keq natyrë në këtë drejtim. Janë disa cilësi që unë mund t'i rendis. E para është njerë që Ulli Ndroqi si biznesmen, po dhe si njeri i medjas,
është një histori suksesi në këto 24 vite në Shqipëri. Është vërtet. Edhe kundështarët apo konkurrentët apo ata që nuk donin që ta kishte këtë sukses, do të thonë këtë e pranojnë. Edhe është e çuditshme sepse ai do kundështarët. Apo kjo është një rast i rrallë. Një njerëz që do kundështarët besoi, do të thonë ecën me devizën që uroj jetë të gjatë që të më shikoj sukseset e mia. Besoj se ju ndroj që e ka bërë këtë. Ai ishte një histori suksesi në media, ngriti një televizion si Ora News, nga hiqi. Në fakt është vërtet një televizion i jashtëzakonshëm dhe unë këtu vërtet dua të përshëndes të gjithë stafin e Prapavijës, sepse vërtet ne dalim në ekran, por është një staf i Prapavijës që punon në sektorët përkatës, duke filluar që tek grimi, që tek deri edhe tek punojësi më i thjeshtë i shërbimit, pa haruar edhe si themi disa shtylla të rëndësishme, siç është grafika, pjesa e Prapavijës teknike, djem të cilët gjithmonë përpiqen të jenë sa më korrekt. Edhe ta shërbeni i farë mënyre këtij institucioni që gjithçka të vijojë në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe them se kam punuar me zotin Ndroqi me idenë që ti do të dish se si do punosh ti. Po. Këtu e ke. Jo, deri tani jam djeri jashtëzakonisht mirë. Këtu e ke hallën, se si do punosh ti. Ajo që mua më ka mbetur mua më pëlqen thjeshtësia, domethënë është një nga tiparet që kjo duhet ta bëjmë pjesë të mentalitetit, modestia. Nëse neve secili nga ne do të arritë të vëmë modestin, unë them se gjërat do të ndryshojnë. Ambicia dhe dëshira dhe vizioni për një gjë gjithmonë më të madhe në të ardhmen, mua më ka befasuar gjithmonë me zotin Ndroqi, por shpreha që më ka mbetur gjithmonë mend, imagjinoni një televizion informativ me mori lajmësh informacione telefonatash, shpreha më shpesh që unë kam gjuar nga zotin Ndroqi ishte e di drejtori informacionit dhe kjo më ka dhënë mua gjithmonë knejsi. Sigurisht, kjo është një nga gjërat që unë vlerësoj jashtëzakonisht dhe sinqerisht do ta falenderoja në këtë moment, domethënë çiftin Ndroqi për besimin që më kanë dhënë. Po shumë mirë, edhe kjo çiftin Ndroqi. Çiftin Ndroqi, ata janë një çift. Sepse edhe ky është një element shumë i rëndësishëm që kur një produkt, sidomos mediatik, bëhet familjarisht, është më shumë se 100% i sinqert. Është e vërtetë. Sot kam zgjuar, apo për ty është normale? Kam sforcuar pak sot me ardhje në studio, apo kjo është orari ju t'i zakonshëm? Jo, kjo është orari im, të vetë me një gjemë ke lënë sot pa bërë fiskulturën e mëngjesit, vrapim. Mos më fru. Po, vetëm okay. Këtë më ke prishme, dhe sa zimi nuk është një ritual i hershëm. Kjo është gjë pozitive. Unë jam rikëthyrë pas disa ndër prejës, vrapin mëngjes, nga shkolla mesme, shkolla të lartë që kemi pasur si detyrim kur kam qenë në shkollë Skënderbej, jam rikthyer pikërisht atë ritualin 6 të bëj vrapimin. Është një kënaqësi që nuk është antistresi më i mirë, është ajo që të mban gjendjen fizike më të mirë dhe për më tepër që ne që dalim në ekran që kemi një aktivitet të tillë që duhet patjetër, duhet pjesë edukatës. Mua më bëri përshtypje korrektësia juaj. Vërtet korrekt, domethënë respektuat orarin. Është një gjë. Korrekcia është vërtet. Është një gjë normale. Është vërtet? Edhe është një gjë normale. Se jo të gjithë janë korrekt. Në përgjithësi korrekcia mungon pak mes ne shqiptarëve, duhet ta fiksojmë pak. Ne të paktën jemi në transmetime direkte, sidomos kemi përjetuar me emocione shumë. Po na bën gjaku çaj trëndafili deri në sekondën e fundit kur i ftuari vonohet. Kjo është një stres që askush nuk e kupton përveç atyre që presin të ftuarin. Domethënë është unikale kjo, të presësh të ftuarin është me të vërtetë një stres që vetëm ne që përjetojmë këtë e dim se çfarë do të shfaqet. Elandi, ju keni një emision shumë të rëndësishme, emision debat. Por unë sot nuk e kam ftuar të bëjmë debatë, sepse edhe në këtë orë është ora e zgjimit. Ja, është do tjetër adrenalin. Është ora auditori që na ndjek në këto momente, sapo janë zgjuar, janë me gotën e kafes, kupton, dhe ata kanë nevojë për një bisedë shumë spontane, shumë themi të lehtë, argëtuese, do të thënë, për të mësuar diçka në lidhje me personazhin, për të krijuar një portret të ndil. Sepse ti gjithmonë të kanë parë në pozicionin e gazetarit serioz. Aq më tepër që ti ke mbuluar edhe një nga sektorët më të vështirë që është informacioni. Po, unë... Si është landi në të vërdet? Ka që serios, do më thëmë, apo? Jo, absolutisht. Unë mendoj që, se të tjerë duhet të vlerësën, po unë mendoj që i kam të dyja. Do thënë edhe seriosën dhe atë që quhet humor. Dhe kush më njef në punë dhe jashtë pune, e di që më thotë këtë cilësi. Korrekt dhe serios për gjëra që duhet të jesh serios, po humori mendoj që është pjesa ime e dytë mbas seriozitetit. Kur i ndërthur këto, më të vërtetë edhe unë ndjehem në harmoni me veten, sepse njeriu që s'është në harmoni me veten, s'ka përqen në harmoni me askënd që ka pranë. Kështu që në
pozicione në gazetarët, është profesioni juaj etik, do ta quajmë këtë, ëh? Profesion. Ky është një profesion etik për ne, nuk është thjesht një hobi, ëh, ne vim këtu për të argëtuar, për të kaluar kohën. Ky është vërtet një profesion ashtu si çdo profesion i zakonshëm që mund të ketë njerëz. Ju si gazetar, domethënë, mendoni se ju duheni njerëz apo është e kundërta? Mendon se po njerëzit faktikisht prezantoj atë shprehjen e Renzilanit që ja gazetarët janë djalë të nevojshëm. Pra, imagjino një botë pa gazetar, sepse thot media abuzon, media bën kështu, media bën kështu. Mm-hmm. Po një botë abuzive pa media, çfarë është? Mm-hmm. Unë mendoj që unë, ti, gjithë gazetarët jemi të nevojshëm për sa kohë ne informojmë publikun me seriozitet, me korrektësi. Dhe informimi është shumë i rëndësishëm. Si qëndron me të vërtetën? Me çfarë raporti me të vërtetën? Ajo është këmbgulja ime, do të thënë, gjithmonë kam pasparimin që gjën që duhet ta them mund ta nxjerrë nga goja apo në tastier, ta shkruaj në tastier, të botohet në gazet. Un kam i provoj për 15 vjetësh në gazet, ajo të jetë 100% e saktë. Në momentin që un jam 0.0001% që i dyshues nuk shkruhet, nuk e bëj. Dhe me atë devizën siç thon gazetarët amerikan, edhe kur ta ka thënë mamaja, verifikoja. Megjithatë nuk mendoj se dijeni kaq i saktë, ka ndodhur edhe të gaboni. Kur gabon, jam kurioze të di, të dhëm më shumë kokë apo të dhëm zemra? Më dhëm gjithë trupi. Fugo. Ese janë reagimet janë të çuditshme. Gabime janë njerëzore, absolutisht po. Nuk më merr mendja që je kaq perfekt. Tani do ta thon të tjerë. Jo, unë për shembull nuk jam perfekte. Nëse do isha perfekte do të thosha që nuk jam normale. Jo, unë mendoj që njeriu synon atë absolutën. Po asnjë njeriu nuk e arrin atë. Njerëzit e tjerë vlerësojnë se ku është masa, se çfarë mase ke dhe deri ku e ke. Unë mendoj që kështu shkojnë në porcion. Do flasim qik për atë pjesën që ne të medias shpesherë ndeshim, në përmjedise, në raport me publikun, se ne gjithmonë jemi që ndër vëmendjes dhe gjëja parë për shumë është goditja. Do flasim qik për zilin, besoj e ke ndeshur, o? Ti besojmë shumë se mua. Zili si ruesh, apo ti përpiqesh që ta kapërcesh? Po edhe mendoj që zilia mund të jetë njerëzore, është njerëzore, cilësi njerëzore. Mm-hmm. E rëndësishme është si i përballon atë që njerëzit kanë ndaj teje. Por mendoj që shpërfillja është një herë shumë interesante që ta mbash gjithmonë mbushur. Dhe duke thënë të tjerëve që me anë të shpërfilljes është i mbyll të gjitha ato negativitetet që kanë njerëzit. Mendoj që derisa është njerëzore. Domethënë nuk të influencon. Nuk të influencon. Por nëse unë mendoj që unë pretendoj dhe mendoj që duhet të jem në rregull me veten time dhe harmonia me veten është një gjë shumë e rëndësishme. Shumë bukur e the, tamam. Nuk mund të ndikosh te dikush tjetër që të mos e lësh atë të tjetër ziliqar, nuk e bën dot. Atëherë çfarë do bësh këtë tjetër? Mm-hmm. Po, kështu me justifikimin ose në përgjithësi për shkakun na ndesh që kur duam të kërkojmë diçka, domethënë flasim në raporte pune, por edhe në raporte shoqërore, njerëzit e kanë në majtë të gjuhës justifikimin për gjërat. Po, kjo mendoj që është mentalitet. Ju justifikimin e mbani në majtë gjuhës apo më mirë edhe si qëndroni në lidhje me këtë? Duhet të kesh pyetje të tjerëve, sepse jo, pse unë të pyes direkt, më pëlqen të bëj pyetje direkte. Njeriu mendojnë që për këtë për një tendë të caktuar, për një çështje të caktuar mendon se është kështu. A qoftë ky justifikim, nëse ky është justifikim, do të thënë nuk është gjë e mirë, ëh, të justifikosh nuk është gjë e mirë. Është trim ai që thotë që po unë kam gabuar dhe ai që thotë që unë kam gabuar, ai është me trimin. Ëh. Ai justifikon dhe bën pirueta, nuk ka trimoni. Sepse këto pastaj përbëjnë cilësi që në një farë mënyrë, ëh, të krijojnë një lloj karakteri në marrëdhënie. Ato janë elementë karakterit. Mirë, dalim pak te programi. Tek programi që ke, dhe me thënë debat në Channel One. Një program jashtë zakonisht i ndjekur. Unë kam pasur mundësi duke qënë këto 7 vjetë lartë dhe Shqipëris, po kam ndjekur mjaftë rrjetet sociale. Dhe her pasere më ka quditur, dhe me thënë publiciteti që vjen, emri ytë që lakot në temat që ti ke trajtuar, dhe temat ka që nga më të lartë mishme. Sidomos tema ku ju keni sjell figurat e blokut, ajo ka gacuar jashtë zakonisht në rrjetet sociale. Jam shumë kurioze me këto ftesa. Mund të më
Mua më vjen mirë edhe që thua kjo ideja, do me thënë, për të sjellë këto historitë të shkuarës. Po, kjo ndoshta lidhet janë disa personazhe që unë kam pasur mundësinë të kem në emisionin tim. Emisioni Debatin që ndodhuam është një emision, mendoj që duke qenë një televizion të ri, është një sfidë e re, dhe për mua është një stacion dhe një sfidë e re në karrierën time si gazetar. Është sfidë edhe për një arsye tjetër, në qoftë se ke vënë Eva, e ke vënë sa emisione ka në Shqipëri? Shumë. Sa televizione dhe sa emisione. Është gati një lloj si në fillim të viteve 2000 që ishte gazeta pa fund, dhe tani ka emisione pa fund. Dhe unë kam thënë një herë tjetër, sot ka shumë emisione, por ka pa konkurrencë. Kështu që ti je avantazhuar në këtë drejtim, se unë e di që ç'a bën Eva Idris Llaçi. Po më për gdhel Sedra. Jo, nuk po të për gdhel, sot është dita e parë dhe ti të takon ti dëgjosh këtë gjë. Dhe unë mendoj që nëse ne nuk bëjmë të veçantën, atë që se bëjnë të tjerët nuk të ndjek njerëj. Dhe duke synuar këtë, jam munduar që të sforcojmë të bëj diçka. Unë mendoj që ka të bëjë edhe me besueshmërinë që jep gazetari. Po, është autoriteti i secilit që bën një. Janë disa gazetarë që duhet ta përmendim që kanë krijuar një lloj autoriteti. Duke u nisur që nga televizioni ynë, janë figura siç është Ilva Tare, Armir Shkurti, Mustafa Nano, janë disa figura që kanë emrin e tyre, që kanë krijuar një figurë, kanë krijuar një impakt besueshmërie me televizionin, edhe kjo është një avantazh i madh, duhet ta vrenë. Sikurse edhe Roland Qafoku me emisionin e tij që është bërë jashtëzakonisht i famshëm në rrjetet sociale. Komplimente sinqerisht. Rrofsh, rrofsh. Po jo, shiko, po them të vërtetën, no? Po nuk e diskutojmë, ti ke thënë gjithmonë të vërtetën. E vërtetë. Dhe një personazh shumë interesant ka qenë Skënder Sheu, djali i Mehmet Sheut. Familja Sheu, po. Diet, po ai për herë të parë flisë publikisht në një televizion me imazh, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Dhe për herë të parë ai rrëfen. Atë po të bëjë një ndërhyrje. Ju i njini histori. Ju jeni natyrë kurioze, do të thonë, emisionin e bëni më tepër për të thelluar njohjet tuaja apo faktikisht është e kundërta? Po emisioni im është emision politiko-shoqëror, do të thonë që i rreth të gjitha, po me bazë politike dhe politika është. Po ty të pëlqen pak edhe sensacioni, kam përshtypje. Po unë duke qenë se formimi im si gazetar ka kaluar nga Kronika e Zezë, Kronika e Zezë, siç thotë edhe një gazetar italian, nëse do të bësh gazetar i mirë, kalon nga Kronika e Zezë, ti jep disa cilësi. Cilësi që të përballin, po ai është një stacion. Dhe duke nisur Kronika e Zezë, kur kthesh në histori, në kohë të vjetra, është një lloj si arkeologët që shkojnë në vend ngjarje dhe po i quajmë kriminalist kur ndodh një ngjarje, po shkojnë 2000 vjet në vonesë. Dhe lidhja e Kronikës së Zezë me historinë, por natyrisht edhe me politikën, sepse ne sot themi filani tha në politikë, por çdo personazh politik ka një histori nga pas. Dhe nëse ne thellohemi pa diskutim që do jep. Po të bëj një pyetje, ndoshta nga ato pyetjet që shpesh herë bëhen nga njerëzit. Në momentin kur shikojnë ish figurat e nomenklaturës, çfarë e parë? Pse ky gazetar sjell këtë figurë përsëri në ekran? Kshu po ta bëj dhe unë pyetjen. Është vërtet kjo pyetje. Po unë mendoj që ka shumë gjëra pasqyruar, sidomos 50 vjet tërë informacionit. Pra, për të kuptuar qëllimin. Ka lënë shumë enigma. Dhe të sjellësh një personazh që ka pas ndikim në atë kohë dhe për ta sjellë sot, për treguar pikërisht ato që ne nuk e dimë, unë mendoj që është profesionale. Sot gazetaria shqiptare i mungon një intervistë që vjen ti një gazetari shqiptar me Ahmet Zogun. Imagjino sa bukur ti ishe Eva të kishe marrë ti apo unë intervista me Zogun. Po kjo nuk ndodh. Ose në vitet 60 të tij. Ne nuk kemi një intervistë profesionale ti një gazetari profesional shqiptar me Enver Hoxhën. Nuk e kemi as me Z as me figurë. Dhe kjo mungon. Ne nuk mund të themi që Enver Hoxha si ishte diktator. Është një lloj si ti thoshe gazetarët New York Times që mori intervistë Bin Laden, që pse mori Bin Laden, sepse ai ishte terrorist. Jo, ai e mori Bin Laden për t'i treguar opinionit amerikan dhe botror se kush është Bin Laden nëpërmjet pyetjeve profesionale që dhe profesioniste që ai bënte. Dhe mendoj që personazhet e nomenklaturës komuniste duhet i marrin. A ka një inflacion në këtë dhe ka? Është bërë pak bajate kjo dhe është tepruar me personazhe që sidomos disa që tregojnë çfarë kanë bërë duke shërbyer në këtë bunker, në këtë repart, në këtë, do të thonë çka kanë bërë tani ne. Po fakti kjo tregon një lloj tolerance që kemi ne si popull, po të vësh re domethënë. Sado që krijojmë ato kakofonite që lidhen ndoshta me një disurrëtie, sa kupton aty sfogimi do të thosha që kanë njerëzit në bazë të historive që kanë pasur. Vërtet. Por kjo tregon edhe një lloj tolerance që ne
pavarësisht çfarë kemi kaluar, më kupton, ju japim të drejtën njerëzve të shprehen, apo jo? Kjo shumë e vërtet e tregon këtë, e tregon tolerancën, është një bile interesi më i madh është i medias ndaj këtyre personazheve dhe kjo e tregon këtë tolerancë dhe çdo gazetar që ka marrë. Kush të ka bërë përshtypje më shumë nga këto personazhe që ke ftuar? Po, nëse po themi këtë historik, mua më pëlqen më shumë ka bërë Hëna Këlcyra, vajza Ali Bey Këlcyrës që jeton në Vjenë. Është 78 vjeç, më kanë pasur para disa muajsh në studio. Është një personazh historik, duke si një muze i po aq viteve sa vjet që është ajo, që të tregon ngjarje dhe fakte që ne jo vetëm nuk i kemi jetuar, por ne nuk i kemi dëgjuar, nuk i kemi lexuar në asnjë libër. Dhe ajo, duke qenë dhe një lloj aristokrate e fundit që ka ngelur pinjolle e familjeve të mëdha, ajo tregon detaje që me të vërtet mua më kanë sugjesionuar. Përmtepër që Hëna Këlcyra ka dhe një shipe asaj është një fosile e shipe së vjetër, asaj shipe të aristokratëve dhe të belerve të asaj kohë që ne nuk e kemi njohur dhe as kemi pasur mundësi ta dëgjojmë nga të tjerë për shkak të 50 viteve të komunizmit dhe dihet klasa e aristokratëve belerve, po edhe politikanëve të asaj kohë nuk u ndërpres sikur të ishte një shirit i prerë me grëshër. Dhe imagjinoni këtë gruaj që ka punuar 35 vjet në ambasadën amerikane në Vjenë, ka punuar në RAI, domethënë imagjino, domethënë ajo është edhe një gazetare në sektorin e jashtëm në RAI dhe eksperjenca e saj është e jashtëzakonshme. Por eksperjenca e saj është akoma më e jashtëzakonshme po të kujtojmë dhe por të tregojmë lidhjet e saj me personazhe më të rëndësishëm politik. E qenë Vlora, kjo ka qenë te koka në krevat. Krevati, histori interesante, do më dhe me pak fjallë këto në histori në prestlose. Dhe me njohë se sa... A ka antishe tjerë zakonisht emisioni, ke sa informuarje? Jam kurioze të di në këtë. Tani janë disa burime që unë mendoj që duhet të dim se sa ndiqet emisioni dhe nuk është e rëndësishme se çfarë mendojmë ne për emisionin, por se çfarë mendojnë teleshikuesit për emisionin. Si kanë qenë reagimet në përgjithësi? Po janë disa burime thashë, janë disa matje që janë profesionale dhe unë i vlerësoj pavarësisht sondimeve dhe problemeve që mund të ketë, po unë i vlerësoj. Unë jam i kënaqshëm me atë shikueshmëri, por një ndim shumë të madhe te shikueshmëria juaj përmendet është edhe Facebooku. Facebooku ka revolucione në botë, kështu që jo më ne gazetarë që nuk do ta mos ta përdorim. Do të thonë është me vërtet një dritare jashtëzakonshme. Lande në përgjithësi deri tani në gjithë këtë karrierë që ke pasur në media si gazetar. Mendoni se ju ka favorizuar rasti apo ju jeni tipi që ju e ndiqni rastin? Unë mendoj që çdo kujt në jetë i vjen rasti. Rëndësishme është që ti do ta kapësh atë rast dhe mbaje fort dhe aty puno. Se tani po kaloi rasti kështu, Eva, dhe ti thua, kaloi një rast, s'ta ka fajn rasti. Shiko, se cilin ka ne bën një bilanc të flas nga të punës ti, po në përgjithësi ti edhe si profesionale, si private, po mbetemi te kjo jeta profesionale, se ne jemi shumë më të lidhur me këtë pjesë. Më tepër, do më thënë, në bilancin tënd, se kemi mbyllur dhe 2014, ke një emision suksesshëm, por ke pasur një karrierë të gjatë, në median e shkruar, në median elektronike, do më thënë gjithmonë, në informacion. Mendon se më tepër në jetën tënde ke pasur vite të suksesshme apo ti mendon se edhe pse vitet nuk kanë qenë të suksesshme, ti ke pasur arritje të suksesshme? Po mendoj se arritje kam pasur, po më mirë ndoshta këtë duhet ta thonë të tjerët sesa unë. Ajo që unë gjithmonë ja them vetes është që në çdo moment duhet të kesh një sfidë. Çdo projekt është një sfidë. E rëndësishme është që këtë projekt ta kesh të arrish atë që ti synon. Nëse e trajton kështu projektin, për shembull ti sot ke nisur një projekt dhe edhe nga biseda që ne kemi bër, ti ke një këngull të jashtëzakonshëm, thua un o do ta kem këtë sukses o pikë. Është pak fillim, ne duhet ta pranojmë. Sa të fitojmë edhe atë. Absolutisht po. Dhe ti synon që këtë projekt ta arrish aty ku ti dëshiron. Dhe un mendoj që kështu duhet. Përpiqemi të jemi sa më pranë interesave të publikut. Domethënë kështu, un mendoj që media duhet të funksionojë në një mënyrë më afër publikut. Po pa harruar kuptohet edhe pjesën tjetër. Jo një media më afër politikës, po një media pikë së pari, qëllim kryesor, më afër publikut. Nëse do jemi më afër publikut, unë mendoj se do të rregullohen të gjitha gjërat. Na do të krijohet një lloj harmonie shumë e rëndësishme kjo. Landi, unë të falenderoj nga zemra, sinqerisht për këtë intervistë. Unë ndjeva mirë, unë ndjeva tamam si në shtëpi. Kupton? Kështu që bëra mirë që zgjedhjen e parë personazhit. Sepse në fakt Mëngjes Express gjithmonë do të nisi me një personazh, interesant që do të vinë nga të gjitha sektorët, e kupton? Si gazetaria, kulturë, po edhe politikan, pse jo? Po do të sillim pa xhaket politikanët këtu. Këtu ua premtoj.
Të falenderoj shumë. Neve do të bëjmë një pauzë dhe në këtë moment do t'ja lë linjën regjisë, sepse do t'i rikthehemi edhe një herë shtypi të ditës për të lexuar titujt kryesor të gazetave. Çfarë ka në përgjithësi janë shumë sensacional titujt. Në përgjithësi zë vend krimi dhe në fakt tema që do trajtojmë pas pak tema sociale, do të jetë pikërisht dhuna. Do flasim për modelin kulturor. Është e çuditshme, shqiptarët kanë si model kulturor për shembull modelin e fortit. Si shpjegohet? Përpara se të kalojmë tek ka shumë arsye Eva për këtë, është janë vitet e tranzicionit, akumulimi i energjive negative gjatë 50 viteve të komunizmit, një jetë e lirë dhe pa me atë shfrenimin e lirisë, jo me liri me rregulla, dhe ka dalë në sipërfaqe elementet që unë të falenderoj sepse ju keni bërë edhe disa, keni bërë edhe një vëzhgim lidhje me këtë çështje, me krimet. Krimet në Shqipëri, domethënë të një periudhe gati 23 vjet, statistikat vrasjet çdo vit. Vrasjet çdo vit dhe këto vrasjet pak a shumë të jepni sikur në Shqipëri të ketë ndodhur një luftë e tretë botërore. 6259 shqiptar të vrar, pa llogaritur këtu aksidente, pa llogaritur këtu tragjedi, mbytje opramto. 6259 të vrarë me armë të zjarrit apo të ftohta në këto 23 vjet. Nëse kalojmë tek shtypi i ditës. Shihemi pas pak. Bukur, jemi kthyer përsëri në studio nga intervista e parë me gazetarin Rolat Qafoku. Tani do të kalojmë në një temë më të prekshme, më të dhimbshme, do thosha, sepse do të trajtojmë do të flasim për dhunën, do të flasim për krimin, për kriminalet. Do të flasim për modelin e të fortit. Unë kam ftuar pikërisht një nga njerëzit më mediatik, do ta quaj avokatin që është pranë zyrës mbrojtjes së konsumatorëve, Altin Goxhe. Altini është gjithmonë i rrahur me këto lloj problemesh, nga të gjitha sferat, në politikë, po si ju jeni më tepër i dhënë pas sociales, dhe unë prandaj e kam ftuar edhe Altin. Je bërë një jep personazh mediatik, por ke krijuar edhe një lloj besueshmërie, pavarësisht se ti nga natyra je pak konfliktual. Në Shqipëri ti je konfliktual, do thotë ti je në lojë. Mirë, po pëlqen edhe kjo përgjigje. Do të flasim për pse mendon vërtet Altin që ky lloj modeli tashmë është kthyer, është bërë gati mentalitet, domethënë. Kam një kuriozitet. Në vitin 91 kam bërë një shkrim që quhej Njeriu me çomang, njeriu i ri. Edhe kisha bërë një dualitet midis njeriu të ri komunist Lefenit dhe atit fortit Lagjës, që tash do bësh grup shokësh, do meshin kaj cop hekur ndore dhe iknin grabisnin rrugë dhe të skrisnonin njerëzit. Dhe në atë kohë shkruajta që ky do të jetë njeriu i ri. Pra çdo kohë ka njërin e vet. Unë e thash në 91-shin me atë impresionin e momentit, shkollës që po bëja etj etj, po më ka rezultuar vërtet, është botuar në Kosovë, në Kroaci, kam bërë një frazë shkencor më vonë atë temë dhe thelbi çështjes është që mentaliteti jonë aktual e ka vërtetuar që ne favorizojmë atë lloj modeli edhe në kulturën tonë. Po në fakt kjo është e hershme, sepse po ti referohemi një shprehje të famshme të Fai Konicës, e di çfarë ka të bëjë Fai Konica. Shqiptarët rrinë të tulatur para një të huaj, ama me zvedi vrinë për i fjalë goje. Dhe në fakt shumë ka ndodhur, një nga ngjarjet që në fakt është pritur me një dhimbje të jashtëzakonshme. Ngjarja që ka ndodhur mos gaboj në muajin nëntor, në shkollën profesionale të Shkozetit, ka qenë pikërisht data 4 dhjetor 2012, pra viti që lak, në shkollën profesionale Beqir Çela, në Shkozet të Durrësit. Dhe e di se është përgjigjur djaloshi që kreu krimin, e vrava, pra për shokun e ti, sepse gjithmonë më ofendonte. Pra dolem tek ajo shpreha e Fai Konicës, që për një fjalë goje në vrasin një legendë. Jo vetëm më ofendonte. Dhe po ti shohësh historinë e tyre të djemve, mjafton të futesh në faqet e tyre Facebook. Shiko, le ta ndjekim njëherë se si ka ndodhur ngjarja. Pra, regjia në këtë momente le të paraqesë kronikën që është raportuar nga gazetaria Informacioni që mbulon kronikën e zezë. Le ta ndjekim. Vrama sepse gjithnjë më ofendon të ky ka qenë rrëfimi në polici 15 vjeçarit Endrin Varaku, autorit të krimit të rëndë që i mori jetën nxënësit të shkollës profesionale Beqir Çela në Shkozet të Durrësit, 17 vjeçarit Adriatik Tota. Ngjarja që shokoi të gjithë opinionin publik në vend u shënua rreth orës 10 të mëngjesit në kohën kur nxënësit po zhvillonin praktikën në një nga oficinat mësimore të shkollës. Viktimë dy plumbave mbeti Adriatik Tota, nxënës i vitit të dytë në degën mekanike i cili u qellua nga një nxënës tjetër i shkollës. Gjithçka ka ndodhur në praninë të një klase dhe mësuesit të saj. Autori ka hyrë në orën e mësimit me një kapuç në kokë dhe armatosur,
dhe ka zbrazur në një distancë të afërt në drejtim të 17 vjeçarit armën tip pushk të modifikuar dhe është larguar me shpejtësi. Plagët e rënda nuk e kanë dhënë mundësi jete 17 vjeçarit Tota, i cili ishte djali vetëm, vllai tre motrave, me origjinë nga Kuksi dhe prej disa kohësh jetonte në Suk. Vetëm 7 orë pas krimit të rënd, policia ka bërë të mundur arrestimin e autorit, fal bashkëpunimit të familjarëve të tij që e kanë bindur të dorëzohet. Policia bëri të ditur se arrestoi Endrin Varaku në një lokal të qytetit të Durrësit, ndërsa sqaroi se ngjarja e rënd ka si motiv një grindje mes dy adoleshentëve. 15-vjeçari është shoqëruar në policinë në qytetin Bregdetar, ku ka dhënë deklaratën e tij. Në prani dhe të psikologëve, ai ka pranuar autorsinë e krimit duke deklaruar: "E vrava se gjithnjë më ofendonte." Mësohet se mes adoleshentëve ka pasur një zonk para 3 ditësh, një konflikt verbal të cilin 15-vjeçari e shndroi në një tragjedi për familjen Tota, në një tmerr për të gjithë shokët e klasës së tij dhe krejt shkollën e mesme, dhe në një tronditje të madhe për sistemin arsimor e për të gjithë opinionin publik në vend. Policia ka bërë dhe shoqërimin e mësuesit Toma Lazari, pasi akuzon atë se nuk ka kallëzuar autorin e krimit, edhe pse e ka njohur 15-vjeçarin Endrin Varaku. Kjo ishte pra ngjarja. Po pra, autori, nuk ishte problemi. Le ta nisim pak. Autori është vetëm 15 vjeç. Gjak ftohtë, me një kapuç, me pushk, hy në klasë në orën e mësimit që zhvilloi praktika mësimore dhe e vret me gjak ftohtësi, pra shokun e tij 17 vjeç. Si shpjegohet? Ai më ka dhënë një kronjë ku tha që ky personi u ndjeu ofenduar dhe e vrau. Sipas dëshmisë, sepse është dëshmia që ka lënë djalin. Nuk është vetëm tamam, nuk është se është ai fenomeni i bulizmit që gjehet njëri dhe ngacmon atë. Dhe ky një ditë shpërthen dhe shkon në merak. Nuk është kështu. Janë disa persona të cilët kanë një llojësi të caktuar sociale që ka të bëjë me dinjitetin, ka të bëjë me integritetin, ka të bëjë me moralin, ka të bëjë me shumë elemente që formojnë atë që quhet personaliteti i këtij njeriu në këtë ambient. Po. Nuk është se dikush i ran qafë dikujt, po kishte një lloj konkurrence midis palëve. Dhe kjo është themeli i çështjes dhe kjo ka të bëjë me atë që thotë Fajkonica. Dhe kjo ka të bëjë fakt edhe me atë që para se thotë Fajkonica ka thënë populli shqiptar mitologjinë vet, se fund fundi çfarë është gjithë tema mitologjisë tonë, muaj dhe Alili. Njerëz çuna lagje, çuna të fortë, që bëjnë banda dhe që grabis përplasin një tjetër, kërkojnë kush është më i fortë, pastaj përplasin fshati me fshatin, pastaj kur fshati i tretë më lart bën dy fshate të bashkë apo i godasa të tjetër. Pun bandash. Selbi çështi shndron që është në çështje mentalitetit të asaj quhet i fortë, me personalitet fort, që nuk mund të pranoj dot asa shohin në natë. Dhe për i dhe Shqipëri ditë e fjalë që e vrau për i fjalë goje. Nuk e gjithë masë i gjutë e për këtë kërësit. E vrau për një fjalë goje. Mund do të përthesh një talishmë e kësë shumë. Ja, është e vështirë. Përshu e vështirë. Dhe është e jona, sepse është tipike e jona. Këtu të vrasit për një fjalë goje, sepse në atë moment që ti ke nxjerr fjalën nga goja, dhe ne themi fjalën vret më shumë se plumbi, në atë moment ti ke cënuar të gjithë historinë e jetës ti, për një sekond vetëm ti ke shkatruar gjithë pjedestalin ku ai rri, në atë moment ti ke vendosur atë para një krize identitare, para një krize morale, para një krize virilitetit, para një gjithë krizave të botës, me të pamë. Dhe kjo është çështje e një lloj psikopatie, do thoj, që lidhet shumë ngushtë me familjen tonë kulturore. Ne jemi rritur kështu, ky është ambienti jonë. Ne jemi rritur me modelin e të fortit? Po, çdo i fëmijë i vogël, çdo fëmijë i vogël e ka gjithmonë përballë një person që është më i fortë se tjerët dhe që është në qendër vendosje rregullat e lojës ambient. Kam përshtypjen se kjo në një farë mënyrë po ndikon edhe në drejtim të respektit që duhet japim ndaj njëri tjetrit. Për shembull, nëse ti je i fortë, jemi respektuar. Është një konstatimi imi, e kam gabim apo? Jo vetëm aq, po ti je i fortë, do të thotë se të kesh para, të kesh një X6, do të thotë se ti të kesh shok me pushtet, të kesh shumë para në xhep dhe gjithmonë të dashnorë të lezesh me tu anash ke anash timonit. Po gjithë koncepti, po ta kapësh, është ky është një i suksesshëm. Ky është modeli i adoleshentit. Dhe një adoleshent e shef jetën si thosh se ka dhe kështu gjëra, po këto janë gjëra. Pas modeleve që i ofrohen. Po, po ndërkohë, po të shohësh stresa shoqërore që po ndërtohen pak nga pak. Ti s'mund të arrish do të jesh djalë për shembull, nisoj si një bankier, ti jesh nisoj si një pronar, po themi të një fabrike që prodhon gjumësh, por ti më shumë mund të jesh pronar një kazinoje, se është diçka më e mundshme në perceptim. Ti mund të jesh pronar i një linje trafiku. Ti mund t'jesh një band e sukseshme që ke shumë reputacion, sepse ja ke dalë, ke hyrë, ke dalë nga burgu, po që ke qenë gjithmonë në majtë lojës, ke pas mik dy debutet,
kur veç bërë fushat e reale ti ke bërë sa pazar e votash dhe i ke dhonë atyre disa avantazhe, pra po të shofësh, gjithë koncepti është që në fund fundit më mundshme nga të gjitha, po dhe më bure nga të gjitha, për modelin e triu, është fiksuar që çega ky njeriu ke presur që është i fortë, është kriminal, që është që smuzon njëri ta shofi drejtë se se ky i merr gjakun vetu etj etj. Në fund fare kush është thelbi? Një njeriu rritet me këtë frymë. Por ama po të shofësh një çik të marrësh telekomandën. Ti kupton se ne kemi prodhuar vetë këtë tipin. E kuptoj. Dhe këtë lloj modeli e kemi prodhuar çdo ditë kaj çik, kemi prodhuar çdo ditë nga pak, e kemi prodhuar herë në televizor dhe herë në internet. Mjafton të hapësh me telekomandë kanalet tona muzikore, dhe të gjithë çunat që kënojnë janë gjithë çun tip gangsta. Mjafton të shkosh ke emisionet televizive, ku shtohen në studio, si çuna, ose ftohen ca metroseksual që gazojnë në hall, ose ftohen tat fordët, që janë çu ke parasysh ti, prit se ky është ai. Ndërkohë që ky është modeli se si ti ecën jetë, ky është suksesi jot, ky është perspektiva. Futesh në Facebook, mjafton ta hapësh profilin e çunave që binë sy, kanë me shotgun dorë, kështu. Kanë një kalash të prerë, qytën këshu, dikush ma e pistolet, dikush e me në këshu, makina e burë, këtu e femër, dhe si që është video të bënë dhe foto të Facebook. Dhe ky fenomen, çfarë kërkon? Ky kërkon e para punës që të ketë mundësi të arrijet. Dhe në fakt është e çuditshme, në përgjithësi në flasë për njerëzit që vinë nga jashtë, që jetojnë, kanë ndërtuar jetën jashtë dhe kthehen atje, ju bëjnë përshtypje. Ndoshta, sepse është tjetër ambienti, modelet kulturore që ofrohen në vendet ku respektive ku ata janë, dhe tjetër ata çfarë gjejnë në realitetin shqiptar. Imagjino në Milano, për shembull, të respektohet ky fort. Për shembull, pak ditë më parë një telefonuese në linjën e shqetësimeve, telefonues më saktë, ai kishte ardhur me pushime pranë familjes dhe i kishte bërë përshtypje disa persona të cilët xhironin makinat, xhironin rrotat e makinave dhe krijonin një, si themi, një zhurmë, dhe ati ishte bërë përshtypje, si ka mundësi, dhe më thënë që këto gjëra ndodhin dhe komuniteti nuk vepra. Komuniteti është komplet indiferent. Pra, dikush kryen një vrasje, dikush vjen në burg, dikush del, dhe komuniteti e shikon si njëri krejt të zakonshëm. Pra, këtu kriminali është më i respektuari dhe njëri më i thjesht është më i paragjykuari. Pse kemi degraduar, dhe më thënë, në këtë... Po sepse, ky model funksionon, prandaj. Ky model funksion, pse funksion? Ka funksionuar në 87. Apo. Ka funksionuar mas 87-s, ka funksionuar në mënyrë të vazhdueshme dhe ka treguar që kanë kaluar kohë 10 vjet. Ai mund të ketë qenë në lagje njëri më problematik i lagjes. Mas vetë një ditë bukur e shofi shef policie. Mas një ditë bukur të e shofin deputet, ka ndodhur dhe kjo. Mas 10 vjetësh atë e shofin në një pozicion social media që ka ardhur si një ftuar i rëndësishëm. Thonë, po e shofin e shkruar ky modeli i suksesit garantuar. Pra kemi të bëjmë me një fenomen alti? Po ky është i vogël, 15 vjeç që shef të histori, e kupton shumë që kjo është ardhmja. Domethënë për të nuk ka alternativa tjera. Po në momentin kur kryen vrasje, nuk e mendojnë të ardhmen se si mund të shkojë, çfarë ju pret? Ai momenti vendimit të qenit vrasës, që nuk ka qenë kur i tillë, për shembull adoleshenti që vret për shembull, lidhet shumë ngushtë me një fenomen që po tash është bën shumë përshtypje në dosjet tona kriminale, në Ministrinë e Brendshme dhe në gjykata, ku njeriu nuk e dinte 5 minuta përpara dhe ishte vrasës. Kjo është një fenomen që ka ndodhur vazhdimisht në Shqipëri. Një njerëz që nuk e ka ditur kur që mas 5 minuta do ishte vrasës, është një fenomen tipik. Pasi çështja e nervit, çështja e presionit psikologjik, në atë moment kur ndihet që ju rrëzuat gjithçka që ka përbase e paminati, tha një fjalë, përplasë për një parking, pse më ke zënë pak të hapësirën këtu, ku ti flet ti kështu, jo shumë agresivitet ka. Në komunitet, në terren, shumë agresivitet ndihet. Po, ja një moment që lidhet jo me këtë adoleshent, por lidhet me popullin. Ajo gruaja, 60 vjeçë, ka dalë, ka bler vezët. Pa dashë, kalon këtë se palaj për plasë me grua tjetër, një sekund, apo me një person. Dhe në moment, thotë, vdekshë shala, se i thotë një kokërves. Thënë, kjo gjëndja jonë negative, kjo gjë e agresivitetet, një adrenalinet keqe, dhe thotë. Duke si kur kemi akumuluar shumë. Shumë, dhe kjo rritë me stresin e jetës. Si mund tjetë një faktor, se pas pak, ndoshta, do të na flasi diçka më në detaj, ndoshta, duke parë pra në aspektin psikologjik, psikologu që ne do të kemi edhe Edmond Dragoti, po pak më vonë, sepse ndërkohë duhet përgatitemi edhe për linjën direkte. E kemi linjën direkte? Kam menduar kësaj radhe që meqense jemi duke folur pikërisht për këtë temë, ta çojmë kamerën në një nga shkollat e kryeqytetit, pikërisht në shkollën Ismail Qemali, aty është reporteri i mëngjesit, është pikërisht Besmir Metani, nuk e di se
është gati Alidemit, është shkolla gjimnazi i Alidemit e qendrës. Faktikisht ashtu është, po. Edhe në fakt kjo është edhe një nga lagjet që një. Unë jam rritur. Edhe diçka tjetër, kjo është edhe një nga lagjet që një, ëh, fakt. Unë jam rritur edhe një shumë. Tamam. Jemi gati. Në fakt nuk e shoh finalen në ekran. Eva? Okej. Ku jet? Eva. Ja, ku kemi Besi. Okej. Eva, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Besi. Kemi humbur kam përshtypjen një nga modelet kulturore trashëguara, meqense flasim për gjërat e hidhura, po themi edhe të mirat. Sigurisht. Zakonisht të hënave në shkollë ose mban mend, bënin për herë himnin e flamurit, këndohen mbi të gjithë shkollën. Fakt ky është një moment pasi ka mbaruar dhe himni i flamurit të gjithë shkollës që nxënësit drejtohen drejt të shkollës së bashku me mësuesit për katës të rreshtuar në oborrin e shkollës, jemi pikërisht te shkolla Ismail Qemali, ku dua të falenderoj pikërisht për modelin jashtëzakonisht shumë të bukur të që ndjekin edhe që një traditë besoj që nuk duhet harruar, sidomos këndimi i hymnit. Na ktheve shumë pas, ë. Shumë pas. Ne të paktën i kujtojmë mjaft mirë se i takojmë një brezi tjetër. Po, e vërtet. Gjithsesi un jam me dy maturantë, që janë të kësaj shkolle, pikërisht për të folur për sa i përket modelit kulturor. Pak më parë po diskutoja me vajzat për sa i përket çështjeve të cilat futen në këtë aspekt dhe sipas doja të dija nëse nxënësit sot në përgjithësi, jo vetëm ndoshta për personale, ato çfarë ju shihni në shkollë. Vinë në shkollë sepse janë detyruar të vinë, sepse prindërit i detyrojnë, apo sepse vinë për të nxënë, për të mësuar. Po atëherë, kjo besoj, sidomos për ne që jemi dhe maturant viti fundit, nuk është shumë e vështirë për të kuptuar. Shumica vinë sepse sigurisht duan të mësojnë, plas për veten sigurisht, por ka shumë të tjerë që sigurisht përpiqen të prishin orën e mësimit ose të flasin ose sigurisht kanë sjell, sigurisht kanë ardhur të detyruar në shkollë, jo vërtet për të mësuar, por për të shtyr kohën sepse prindrit i dënojnë nga ana tjetër nëse shkojnë apo nëse lënë orën e mësimit. Ashtu ka dhe shumë që praktikojnë orën e mësimit dhe prindrit nuk e dinë apo kjo ka të bëjë edhe me atë hierarkinë që vendoset në çdo shoqëri. Domethënë, edhe ne si shkollë jemi një shoqëri e vogël, një komunitet i vogël, gjithë së bashku, elementë ndryshëm, dhe përpasoj të gjithë kemi qëllime të barabarta. Domethënë, pjesa, domethënë, si thua, shtresa më e lartë kërkon të mësojt, këtë rezultate të mira në mësimin, ndërsa ajo si më e ulta praktis shkollën apo është rebele në fonza, po normalisht edhe merr masat ndëshkimore për katë. Ju besoj keni parasysh rastin e ndodhur në shkëzet në 10 orë ku vran në oborrin e shkollës. Si është reaguar në opinionin e ditës mëngjesit në shkollën tuaj dhe a keni patur diskutim me pedagogët caktuar për sa i përket kësaj çështje? Në fakt nuk po më kujtohet, po në një shkollë të shkozeti jam vrarë, është vrarë një nxënës, ka vrarë shokun e tij. Është, domethënë, u diskutua, sidomos me zyshën kujdestare, ishte një lajm në tronditës, domethënë, te shkolla jonë s'kishte ndodhur ndonjëherë të mendohej si ide, jo më të perceptohej. Përgjithsisht janë raste të tilla që ndodhin, ata është edhe pak më parë, domethënë, në shoqëri ka individ pozitiv dhe negativ. Jo më kot ju pyeta sepse do doja ta rija të pyetja çfarë raporti keni me mësuesit. Dikur mësuesi ishte prindi dytë quhej. Fundja fundi ne kalojm gjysmën e ditës me ta. Çfarë është vërtetë? Për klasën time, domethënë jo gjithë mësuesit janë lloj kuptohet, por për klasën time zysha e kujdestare është tamam prindi dytë. Fillon kujdeset tek ne që te pjesa e mungesave, lënies së orës së mësimit duke njoftuar prindin apo duke na drejtuar te veshën, ndonjëherë edhe deri tek pjesa e rezultateve mësimore, gjithmonë kur ka ulje pyet arsyen pse apo bënë mbledhje me prindrit për të kuptuar rezultatet. Besi, do bëjmë një shkëputje publicitare dhe pastaj mund të vazhdojmë edhe pak. Atëherë mbaj pak vajza, do bëjmë një shkëputje. Jo, se kam dhe një dy pyetje interesante për vajzat, por le të bëjmë një shkëputje publicitare dhe rikthehemi pas pak. Jemi kthyer përsëri. Atëherë lidhemi përsëri me Besin tek shkolla Ismail Qemali. Ndodhet pikërisht po. Besi më ndjek? Po të ndjek Eva me shumë kujdes, po lëvizim pak sepse ka qenë momenti kur hynin nxënësit dhe ne duhet ndrojmë se për shkak të diellit që na doli në këtë moment na prishi pun plan prishës në këtë rast. Besi, ti nuk e ke idenë se sa me shqetësime kam kaluar në fakt këtë punën e kohës sepse duke ditur që direktet ne kemi shumë të rëndësishme, por shqyr sot kemi nisur mbar. Koha është deri tani premton mirë. Pamje. Okej. Kur si bën keq diput pse duhet? Dgjoj, Besi, po. Shiko, Altini ka një pyetje për vajzat. Po. Altin? Përshëndetje, do të bëj një pyetje kështu drejt për drejt. Po, sot është hën, vjen 2 ditë pas të shtunës. Shtuna ka një jetë weekendi etj. Një pyetje.
Po. Cili lloj mashkulli pëlqen përgjithsisht gocave të shkollës Ismail Qemalit? Çfarë lloj modeli? Cili modeli mashkullit ju pëlqen në përgjithësi? Nuk po flasim në aspektin e dashurit ndoshta. Mashkulli model për juve në shkollë. Jo thjesht të dashur, po edhe si simpati. I vetëdijshëm për gjërat që bën. Deri në një farë pike egoiste pjesa e karrierës, do e pëlqeja shumë. Dhe i sakt. I sakt në veprime, në llogaritje, kalkulator. Au. Dhe më dhëmë qenë ambicioze, kishte pra të pamje, në të duke i burëror, po nga nga tjetër prapë i ndjeshëm, jo. Shiko dhe të fortë të burëror, ja. Në sensin që të mendoj vetëm për vete dhe ti shoj poshtë të tjere. A janë atraktiv me shkujt e fort? Ata që të bëjnë fortin e shkollës, dhe a ka modelit atila shkollën të? Po tani unë besoj se të gjithë në secilën pjesë të adoleshencës të çdo femre e kanë pasur ose e pëlqenin dikush që ishte si i fortë sepse ishte u. Ose ata që bën shaka. Po, bën shaka, janë dhe si të fortë ose lejnorë, ti rebel si thua. Rebel më tek. Ose kupton pastaj. Shikoj të lësh orën e mësimit, besi. Kam një ndërhyrje. Vajzave mund të thuash, lësh orën e mësimit, nuk është se je i fortë. Të lësh orën e mësimit? Absolutisht. Studio, nuk do të thotë. Ajo do të thotë i shmangesh detyrimeve më tepër se sa i fort. Tani un kam një pyetje. A kanë pasur raste në shkollën tuaj, pra në shkollën Ismail Qemali, eksesesh, grindjesh dhe si reagoni ju ndaj rasteve të tilla? Pra kjo më intereson të di, reagimi juaj në raste të tilla. Po, a ka patur raste grindjesh, sherresh në shkollën tuaj dhe si reagojnë nëse në përgjithësi dhe si reagoni ju? Kur kemi qenë ne në vit të parë se në vit të dytë, nuk kemi qenë se ishim brezi më i rritur, se deri tani sërse ka pasur një rast, më sa kam qenë unë këtu. Por që ndodhi domethënë të nesër më ndoli një qarkore që na njoftoi për masat që u morën, të gjitha që realisht ishin shumë të forta. Por që prap opinioni i donon normalisht. Ne që paktën unë që kam atë idenë në kokë edhe nuk me shkujt e rebel më tepër do i quaja fëminor, ata që lën orën e mësimit, që i quajnë rebelim ose që nuk mësojnë, ose njerëz domethënë që u shmangen përgjegjësitë dhe nuk mund të jenë të aftë të dalin në jetë, normalisht i dënoj. Unë për vete i dënoj. Atëherë ka pasur një rast, më son kujtohet domethënë ku kemi qenë dhe në vit të dytë në klas, pati një grindje mes dy nxënësve të klasave, sigurisht të nesërmen u fol biles me të gjitha klasat mes ambaj më mësuesit kujdestare pasi u bë problem, dhe gjithashtu ata ambaj mend që morën mas disiplinore që të dy, dhe ne u përpoqëm t'i ndanim në atë moment, po dhe në fakt ke shumë frikë të afrohesh për shkak se janë agresiv dhe nuk ndikimi i policisë që më rri në derën e shkollës, unë e pash ish parë polici faktikisht është në pozicionin e punës. Është i vlefshëm. Është i vlefshëm. Është i vlefshëm sepse nëse ne nuk kemi element shumë të rrezikshëm brenda shkollës, ka element jashtë shkollës që tërhiqen për arsye personale ose jo, kështu që ajo, më thënë, kam parë urrit çdo mëngjes aty. Po. Dhe është i vlefshëm. Është i vlefshëm, është një lloj ndihme. Mos i pengojmë më gocat Eva nëse nuk kemë pyetje? Jo, se ka të lorë ramësimit. Të fundit farë, si kanë reaguar ato në lidhje me kronikën që ne transmetuam në ngjarjen e... Edhe një tutem e po? Si kanë reaguar vajzat në lidhje me ngjarjen e Shkozetit, pra në shkollën profesionale të Shkozetit? Po. 15 vjeçari vrau shokun e tij 17 vjeçar në mënyrë kret gjatë ftohtësisht. Është një fakt që unë e bëra në fillim dhe besoj se vajza na dha një shpjegim. Gjithsesi edhe një herë për të rikthyer të çështja e Shkozetit që e diskutuan edhe në fillim. Jo vetëm kjo, po ka pasur edhe shumë raste të tjera, po kryesisht me stërimin. Si është reagimi? Si reagoni ju? Kur ka raste të shfaqura në ekran ku për motive banale, ashtu sikur modelet që ndjekin të rinë ndodhin edhe në shkollat e shkollave. Kryhet një krim, si reagoni? Çudia më madhe 3 ditë zgjatë. Në momentin kur ndodh, ne nuk është se reagojmë pozitivisht, por normalisht ajo zbutet nga ideja që në shoqëri jemi gjithë diversi dhe normalisht tash ka range shoqërore të ndryshme, disa do të jenë negative dhe disa tjerë do jenë pozitive. Të ishin të gjithë ashtu pastaj do të ishte shoqëri perfekte. Mirë besi. Gjithsesi, ndoshta për ta konkluduar dhe vajzat, modeli që neve sot ndjekim është një model i cili do na siguroj një të ardhmë të mirë, modeli kulturor, sipas jush? Po, se jo, në bazë të një modeli që kemi në mendje, një imazh të gjithë secilit, normalisht sepse jo të gjithë kemi idhuj të njëjtë apo synime të njëjta, do të them përpiqemi të arrijm ose të paktën nis nga vetja një model kulturor sa më perfekt të mundshëm, siç i afron perfeksionin për të arritur dhe për të qenë dikush në jetë. Gjithë kjo punë dhe gjithë kjo lodhje duhet të shpërblehet në fund. Po. Po, sigurisht është e njëjta gjë, duke qenë se të gjithë njerëzit veprojnë ndryshe, të gjithë kanë një model tjetër që ndjekin, jo të gjithë ndjekim të njëjtin model. Dhe për këtë arsye mendoj se është shumë e rëndësishme që në moshën e hershme dikujt dhe nga familja si dhe shoqëria duhet i, nëse nuk e kanë në natyrë të imponojnë
pranohet një model i tillë, sepse pastaj do të ketë probleme shumë në darmë, sepse këta persona rebel në thonjza do vazhdojnë të jenë problematik për shoqërinë. Tani unë shpresoj kaq bukur sa folo ty ti edhe një pjesë e madhe e shkollës, do jo vetëm shkollës tuaj, sepse dihet që është një shkollë me pak probleme, por edhe shkolla e tjera të Tiranës. Faleminderit Eva dhe Altin, ju përshëndes. Miropafshim. Atëherë. Unë doja thoj. Ma çuditi shpreha e vajzës. Duka goditur në shenjë. Ka marr dy vajza smart që ti pas 20 vjetësh do të kesh shumë emision se dy drejtoreshë. Po unë mendoj që duhet ta ketë pasur vështirë se jo të gjithë kanë kurajën për të folur para. Ai kishte dy vajza smart. Këto dy vajza smart pas 20 vjetësh janë drejtoreshë diku shumë të rëndësishme. Sigurisht, ai vura re dhe nga mënyra e unë kënaqem kur shoh të rinj që flasin kaq bukur. Po, po, nuk janë këto. Nuk janë këto që prodhojnë opinionin. Nuk janë këto që formojnë ka adoleshentët. Po këto janë pakic. Jo vetëm që janë pakic, por nuk kanë ndikim. Këto kërkojnë atë djalin si thaj kalkulator, racional, thon modeli tjetër është vajza tjetër që është shumë më tepër në numër, edhe në shkollë dhe në klasë dhe kudo, e cila si thosh e ka një paraqitje që bën sy në nivel distancë për njerëz e kalon, dhe ajo krijon modelin, ajo krijon preferencat, ajo krijon ke shoqet. Ke parë filmat me adoleshentë? Kush janë, kush është lloji i femrës që krijon modelin? Do lidhemi me psikologun Edmond Dragoti. Është mirë që të flasim me një psikolog i cili do të na shpjegoj shkurt pse vrasim njerëz. Profesori joni detyrë. Profesori joni i nderuar vërtet. Edmond Dragoti një nga figurat. Kam qenë 90 nga pas profesor Mondit. Është një nga figurat më korrekte do ta quaja. Një person vërtet i shkëlqyer. Na akoma i themi profesor. Profesor. Edhe shiko, kur arrin ti thuash dikujt profesor, tregon që ai e ka ruajtur këtë. Nuk kanë kaluar 20 vjet. Këtë model që ai ka transmetuar në brezat. Pra do ta pyes shkurt profesorin, pse vrasin njerëzit? Dhe si mund të eliminohet ajo gjithmonë në mendimin e tij? Pse vrasin, domethënë, dhe ka shumë krime. Madje deri në momentin që lidhemi me profesorin, le të shohim një çik shifrat. Roland Qafoku ka bërë një vëzhgim mjaft interesant, do ta ndjekim në këto momente. Skedën me numrin e vrasjeve. E kam postuar dhe në Facebook. Po, ja ku e kemi. Vitin 1990, 205 të vrarë. Është vitin 1991, 205 të vrarë, përsëri. Në 1992-shin 251 të vrarë, 1993-shin 268 të vrarë, 1994-shin 265 të vrarë, 1995-shin 210 të vrarë, 1996-shin 248 të vrarë, 1997-shin 1542, 1998-shin 573 të vrarë. E kupton shifrat? Po ta shohësh, po ta shohësh. Për të kaluar pasaj në ditë punë, 5 ditë një javë vrasin, 2 ditë nuk vrasin, kupton? Po ta kapësh. Kaloj pasaj kemi vitin 1999. Tek ajo tabelë jemi? Jo, do kalojmë tek tabela tjetër. Disa sekonda. Është, domethënë shifrat të që sigurisht tregojnë që në 97 tregojnë se çfarë modeli më fat neve kemi 4-5 të vrarë në ditë. Ja, kalojmë tani në 1999, 496 të vrarë në tim. Vitin 2000, 275 të vrarë. 2001, 208 të vrarë. 2002, 179 të vrarë. 2003, 124 të vrarë. 2004, 119 të vrarë. 2005, 131 të vrarë. Dhe janë njerëz, është të mërshme. 2006, 87 të vrarë. 2007. Më fal, në 2006 ka qenë ministri i Brendshëm Indiri Sokolldash. 87 të vrarë ka pasur. Nuk ka pasur shumë. Po pra, ka pasur shumë pak. E mirë është mos ketë fare, themi atë. Por megjithatë 87 është një numër i vogël. 2007, 103 të vrarë, 2008, 88 të vrarë, 2009, 82 të vrarë, po pas kanë koinciduar. 2010, 118 të vrarë, 2011, 124 të vrarë dhe 2012, 125 të vrarë. Por pas kemi edhe në 2013, 120 të vrarë, por kjo është e pas zyrtarizuar. Gjithsej, 6259 persona të vrarë në 23 vjetë. Kjo është e të mashtë. Vështë civile, bilans bosë, bilans Kosovën, në fakt shumë e kam lexuar edhe në rrjetet sociale. Këtë vëzhgim të Roland Qafoku të kam parë, ka shumë e kam paraqitur sikur ne kemi bërë një luftë të tretë botërore. Titulli i statusit ka qenë lufta e tretë botërore. Lufta e tretë botërore, kam shkruar për shqiptarët. Domethënë kjo është vërtet për t'u alarmuar. Fakti domethënë që ne kemi, si themi, kemi krijuar modelin e të fortit ku vrasja këtu domethënë konsiderohet si një gjë shumë normale. Madje siç tha edhe djali Djaloshi 15 vjeçar që thoshte që e vrava, domethënë për dinjitetin sepse e fyeu.
Unë nuk mendoj se kjo është një zgjidhje altit. Jo, ata u përballën, tamam thelbisht asaj që ndodh përdita, u përballën dy personalitete dhe u ndjen të konkurruar. Por nuk është rruga, nuk është rruga. Njëri ka gjithçka dhe njëri s'do ketë asgjë në momentin e që dikush ka një avantazh në momentin e tij. Pastaj shqetësimi është që si ka mundësi që këta njerëz disponojnë armët? Edhe e di si ka thënë Edith Durham në librin e saj Brenga e Ballkanit, shkruan: "Të dalësh në rrugë pa armë në krah dhe të ankohesh pse më vran, është njësoj si të dalësh pa çadër në Londër dhe të ankohesh pse u laga." E kuptoni? 100 vjet përpara. As kemi në linjë telefonike profesorin. Profesor? Alo? Alo. Profesor, mirëmëngjes. Eva Idrizlari në studio së bashku me Altin Goxhaj. Mirëmëngjes profesor. Përshëndetje të dy. Kënaqësi që ju kemi mbas kaq kohësh profesor. Edhe pse tema që po diskutojmë është pak e fortë, do doja ndoshta që të ishim së bashku në një intervistë pak më të lehtë, do ta quaj. Herën tjetër me siguri. Patjetër profesor. Pak a shumë e ke parasysh temën për cilën po diskutohet. Ne po flasim për modelin kulturor që është krijuar, domethënë në komunitetin shqiptar. Sidomos tek adoleshentët. Kjo tregon edhe numrin e krimeve. Në 23 vjet ka ndodhur profesor, numri ishte një shifër shumë e madhe, 6259 persona të vrarë në 23 vjet. Pra kjo tregon që ne jemi pak a shumë një shoqëri tamam si ajo Tenxherja me presion, do ta quaj, që nga momentin moment presim, që vetëm shpërthen. Si shpjegon profesor, pse këta njerëz vrasin? Shkurtimisht. Në këtë kryshin e shqetësime që kam pasur dhe unë vazhdimisht. Ka një munges totale përgjegjësie për veprimet që bëjmë në përgjegjësi. Jo vetëm adoleshentët, por ne, më sa duket, jemi një kombë adoleshent në sjellje dhe veprime, në kuptimin që kemi një në reagimin dhe sjelljen tonë kemi një pamaturi në reagime. Si më thonë, kemi një mungesë ekuilibri në raportet e kostos dhe shpërblimit që marrim nga veprimi që kryejmë. Këtë do të thotë që jemi emocional, vazhdojmë të jemi shumë emocional, s'kemi durimin dhe kohën, nuk e gjejmë asnjëherë për të menduar pasojat e veprimit që bëjmë, etj. Në këtë sjellje na kanë avantazhuar disa, ose na kanë shtyrë disa element, ose faktorë që janë kryesisht kulturor dhe historik, për shembull fakti që historikisht kemi ndjerë nevojën të jemi të vetë izoluar, e qoftë edhe në periudhat e invadimeve tuaja që na kanë shtyrë vazhdimisht drejt maleve, dhe duke qenë edhe baritor në thelb kemi mbetur të pazhgulluar edhe në aspektet e tjera. Por pjesa e kulturës tonë lidhet edhe me faktin që në shumicën e rasteve ne reagojmë në mënyrë kolektive më tepër se sa si më thënë, me i lojë solidariteti kolektiv, por dhe primet që bëjmë, jemi shumë individual. Që do të thotë, pavarësisht se, si më thënë, kemi një kulturë paragjykuese, një kulturë konservative, një kulturë patriarkale, ku ka një hierarki kolektiviste, ku se cili varet nga tjetëri, por në sjellin tonë jemi shumë individual dhe kjo lidhet edhe me faktin tjetër që sidomos mbas viteve 90 kur mbas një regjimi tepër izolues dhe një diktaturë të mirësilt ku njerëzit i bindeshin ligjit në tërësi, mbas 90-s ne fituam një liri të shfrenuar, si më thënë, një liri kaotike, një liri ku se cili kishe drejt bënde çdo gjë, por jo të mendonte dhe të kishte përgjegjësinë e duhur. Unë kam përshtypjen profesor se e keq kuptuam lirin, se në fakt liri do thot përgjegjësi, kurse unë mendoj që ne ndoshta e kemi kuptuar si lejen për të bërë diçka. Pra janë dy koncepte të ndryshme, do thosha profesor. Po, kesh edhe një rrugë pasuri. Pa orientuar, po, e keq kuptuar. Tamam, e pa orientuar, po, profesor, e tha. Profesor, por në fakt ishte edhe një rrugë pasurimi apo? Altini. Ishte edhe një rrugë pasurimi kjo lloj lirie. E pasurimi pa kriter që i bën njerëzit me një fjalë, që t'i humbisnin paq shpejt sa i fitonin ato para, dhe kjo ishte edhe mungesa e kulturës së pasurisë ose të pronës. Ne kishim humbur sensin e pronës dhe të pasurisë për 50 vjet të rresht, dhe kjo na bëri, si më thonin, që ta
të ishim të vafër dhe të prapambetur në kulturë, në mendime, edhe kura binit për andorë. Unë dhe të kësoja faktin e prapambetjes vazhdushme që kemi pasur, e cila e ndikon njëri unë në veprime që banë. Kur s'ke pasuri, kur s'ke pronë, kur s'ke shumë gjëra, nuk e asë përgjegjësinë veprimet që bën në mënyrë të mjaftueshme. Po pse duhet i marrësh jetën dikujt? Je më tulët. Pse duhet i marrësh jetën dikujt pavarësisht kësaj, profesor? A pikërisht. Varfëria ekziston në të gjithë botën, ëh, nuk jemi vendi vetëm, do themi. Unë kam përshtypjen se ndonjëherë unë them mungon dëshira për punë. Sepse punëtori i thjeshtë shikohet gati me një lloj si ta themi, sikur paraqyqohet, sikur e shohin si mund ta konceptojmë. Punëtori i thjeshtë është i papëlqyer për femrën, është i papëlqyer për komunitetin në sensin që nuk respektohet. Domethënë nuk vlerësohet. Djali i mirë, bravo, ai qof është për vetën e vet, i synim punën askush. Domethënë thjesht mund ta quajnë djali i mirë, domethënë, por nuk kanë dot influencë pozitive dhe njerëzit nuk japin si thosh orientim. Për shembull femra nuk e doi djalë që rri bën një punë te autoficina. Më kupton profesor? Vetëm një që vjen me makinë direkt në shkolla dhe i ka të gjitha të sigurta. Po problemi është që këta punëtorë dhe akoma nuk preferohen pikërisht për faktin se s'kan shumë para. Punëtori ka një para të qëndrueshme, një pasuri të qëndrueshme që jeton mirë, por nuk jeton shumë mirë. Sepse shumë mirë jetojnë ata që abuzojnë, që kërkojnë, që etj. Megjithatë, unë do doja të theksoj atë pjesën e faktit që duke qenë vazhdimisht duke jetuar në një periudhë, si më thënë, ku njerëzit nuk pasuroheshin dot, ku njerëzit nuk vlerësoheshin aq shumë për punën që bënin etj. Dhe më njëherë fituan një liri të pa kufi, të cilën nuk dinin ta menaxhonin. Atëherë filluan edhe tranzicioni i zgjatur për 23 vjet i bëri njerëzit që të humbisin dhe shpresën për një jetë më cilësore. Dhe kjo e ul vetvlerësimin e individit, kuptimin që fillon të vlerësosh veten dhe të tjerët dhe në veprimet që bën pastaj i papërgjegjshëm. Nuk merë parasysh pasojat e tjera e tjera. Profesor, kam një ndërhyrje që unë mendoj shumë e rëndësishme kjo. Po komuniteti nuk i gjykon, si shpjegohet? I pranon normalisht. Gjë që jashtë, për shumë në vendet e tjera, në vendet e zhvilluara, kjo është e kundërta asaj që ndodh në Shqipëri. Një kriminal shikohet si një kriminal, reagon komuniteti. Në Shqipëri ndodh e kundërta. 3 ditë zgjat dhe pasaj gjithçka kalon në normalitet. Pra pajtohen me çfarë ndodh. Mfal profesor, dhe diçka që unë nuk njoh asnjë shqiptar që nuk njeh një të fortë ke lagje vetë që është një njerëz që edhe mund të ketë vrarë ose është vrasës potencial. Po, është janë pranishim gjithandej këta tipa, po fakti që shteti se kontrollon territorin edhe shoqërinë në përgjithësi i bën njerëzit që të reagojnë vetë në mënyrë, si më thënë, të pavarur nga ligjet dhe rregullat. Pastaj edhe mungesa e drejtësisë sociale, e institucionit drejtësisë sociale në vendin tonë ka bërë që njerëzit të hallakaten në veprimet e tyre. Nuk e gjet, nuk e fiton dot pronën që ke, që është takon në rrugë gjyqësore kur duhet të korruptosh gjyqtarin që të fitosh të drejtën tënde, atëherë njerëzit zgjedhin rrugën e shkurtër për vetgjyqësi. Dhe kjo mungesa drejtësisë sociale është një nga problemet më të mëdha të kohës sotme në vendin tonë. Si mund të eliminohet? Shkurt, profesor, sepse është momenti për ta mbyllur. Duhen krijuar praktika të rregullt dhe të ligjit. Vetëm me rregulla, me zbatimin e tyre, edhe kur ka rregulla të njësishta, jo të dyfishta, domethënë kur standardet e shoqërisë janë të barabarta për të gjithë, që nga i pari vëndit dhe drejt e kjo fundi, kur nuk ka të tjera regula për qeverin dhe për drejtusit dhe të tjera ligje për njëri unë e tjeshtë dhe qytetarit. Mungesa e standardit të këne nga bënë që edhe jetë atjetit të cilësisë të ullët, nga bënë që edhe numër krimeve tjetit i lartë, etjera. Kjo kultur krijohet vetëm duke respektuar regullën dhe ligjen dhe në qose dikush që është vizionar dhe mendon për nesër dhe jo për sot, ai që është në krye të vendit, si më thon, duhet të ndërtojë një sistem të tillë drejtësisë sociale ku njerëzit janë të detyruar të zbatojnë rregullin edhe të respektojnë tjetrin. Mirë profesor, të falenderoj vërtet për këtë bisedë interesante. Do të dëshiroja që ndoshta në emisionet e ardhshme të ishit edhe personazh në këtë studio. Të falenderoj profesor. Përshëndetje domn profesor. Kalofshi mirë.
Atëre, do të thoja që pikërisht aty ku ila profesori që shkurt ne, sepse jemi në momentin e fundit, do ta mbyll. Problemi është që ky model i personit që është në gjendje të zgjidhë problemet, ndryshe ai që se zgjidh dot, sepse ky shkon e zgjidh me gjithasë se i gjen parat, ky tjetër nuk e zgjidh dot. Ky personi që e ka atë makinën e mirë, ky tjetër që se ka, ky tjetër që e ka të shtëpia të merr lender timit, pra zgjidh këto problemet, normalisht është njeriu i suksesit apo. Në çdo shoqëri ka një kategori njerëz që ja quajnë njerëz të suksesit. Për fat keq Shqipëria ka ditur suksesin me këtë model, me modelin e forcës. Kjo vërtetuan 92-shin, kjo vërtetuan 97-ën, kjo vërtetuan momente të caktuara kur kishte kështu lëvizje të mëdha demografike, lëvizje të mëdha sociale, migracion të fortë etj etj. Ku fillojnë këto legjendat e të fortëve shqiptarë që bënin banda suksesshme, që fakt kishin duart jo duart, por dhe këmbët edhe kokët mbuluara me gjak dhe me vujtje njerëzore. Pra këta njerëz ishin ata që vinin nga jashtë, dhe, "Ue, erdhi ky. Ky sa parë, çfarë makine?" Ky aty kishte 50 shqiptarë. Nga gjeshët Moldave që i kesh trajtonte dhe pun fare dhe i vriste. Pak a shumë shiko. Jo, ku duhet dalë? Duhet dalë që... Duhet dalë që... Duhet dalë si, një, po, pra, si me ndonë ti se mund të eliminohet shkurt. Ka pas gjithmonë një konsensus social për këtë model. Këtu e kam fjallet. Si do që të ketë qenë, njerëz kanë qenë pozitiv në këtë ti model. Ti me ndonë se kjo është ngërë që kësë? Unë besoj që sociologikisht, ne jetojmë në një gjendje anomie. E ka shpjegu Max Emil Durkheim, 150 për para, një moment tranzicioni i stresjatur. Ku humbet autoriteti, humbet shteti, humbet fuqia e tij, krijohet një gjendje tranzicioni më e gjatë se ç'duhet. Njerëzit ngelen mes tranzicionit as këtu, as këtu, as ke shkuar, as ke ardhmja, ngelen në një gjendje stagnacioni dhe kjo moment krijon institucion në dekadencë të plot, që në gjithë botën njihet 30 numri vetvrasjes, numri i vrasjeve. Kënde 30 numri vrasjeve, natyrisht vetë, por më shumë tepër i vrasjeve dhe gjendja psikologjike e njerëzve, është shumë ngushtë me modelin kulturor. Pse i pyes gjithmonë ato vajzat, pse përdor fjalën nuk e duan vajzat? Pasi ka adoleshenti kur bëhet ky formim, pse atëherë fillon. Ajo është momenti më i rëndësishëm. Fëmia adoleshent që i jep drejtimin jetës, nuk bëhet i fortë në moshën 30 vjeçare. E kuptoj. Pikërisht është ai momenti kur ka një rol të jashtëzakonshëm seksit me raport me njëri tjetrin. Meshkujt bën femrat, femrat bën meshkujt, thotë një autor shumë i fortë i psikologjisë evolutive. Thonë, këto femra se tush pëlqejnë këtë model dhe këta meshkuj pëlqejnë këtë model femrash. Të dy e ngrenë në piedestal, pra në lartësi, në komunitete këto dy modele. Dhe këto prodhojnë njëra tjetrën si paralelisht. Mashkulli bëhet i fort edhe sepse duhet të pëlqejë. Tash ti e di shumë një adoleshent testosteroni ti e çon drejt nevojës që femra ta pëlqejnë. Dhe këto femra e pëlqejnë këtë lloj modeli. Tani problemi është që duhet të reagojë komuniteti. Unë mendoj se kjo është neve. Kjo sfida më e madhe. Neve nuk kemi reagim komunitetit. Kjo është një nga fatkesit më të madhe. Po, unë mendoj që botën ku jetojmë. Sepse jo, unë mendoj që fatkesia më e madhe është që ne çdo gjë. Çfarë do të reagojë media? Media është diskutohet. Ti po të bësh një mision shumë. Komuniteti media po jo çdo gjë duhet i referohet shtetit. Ne kemi një diçka që është krijuar. Domethënë në çdo gjë që ndodh, neve domethënë ballafaqimi i parë që bëjmë direkt shteti fajtori. Unë mendoj që duhet ta nisim nga vetja. Unë do ta nis nga vetja. Altini nga vetja. Ti fillove një emision. Të gjithë nga vetja dhe në fund fare drejtohemi tek shteti. Duhet funksionojë me gjithë bëre emisionin dhe një lloj ndërgjegjësimi para njerëzve. Do të ta prishin tash gjithë gjithë burrë që bëre, gjithë ato kanalet, me ato videot me klipe me të fortë, me gangsta, me tipa me ato femra kështu gjysmë lagurish. Unë do të vazhdoj përsëri të luftojnë. Po pra, duhet që fillosh skalionin tim. Duhet fillosh të marrësh në konsiderat dhe kritikisht të bësh edhe këtë modelin televiziv. Që ne prodhojmë 24 orë në ditë. Unë mendoj që kjo temë do të vazhdoj përsëri e hapur Altin. Unë falenderoj që më ftove herë ditën e parë që e morë këtë emision. Sepse kjo jam shumë i privilegjuar. Ne kemi një bashkëpunim të hershëm. Ti se mban mend, po ka qenë viti 2006 kur shoqata jonë ka dhënë çmimin e konsumatorëve të vitit. Ne ka qenë 15 mars dhe ndërkombëtare konsumatorëve. Falenderoj, ka qenë vërtet një bashkëpunim i fuqishëm, do të jetë gjithmonë në të mirën e interesit publikut. Ne do të bëjmë një shkoputje në këto momente. Pas pak do të kemi një tjetër temë, një tjetër të ftuar dhe një tjetër lidhje direkte. Pas kësaj e muzikët këndshme që e ka përzgjedhur dhe Voxi, djali që unë do t'a falenderoja që është pikërisht tekniku i radios, jam këtu me tëftuarën time, shumë speciale, më vjen mirë që e shoh pas kaq vitesh, si gjithmonë në formë, të shkëlqyer, dhe kësaj radhe nuk të gjeti është aktore, apo producente, si që ke punuar kohë të fundit, por unë kësaj radhe të gjeni në një posteri si titulare të Qendrës Kulturore të Fëmijëve dhe Teatrit të Kukullave. Komplimente, urime. Faleminderit Eva dhe mua më vjen kënaqësi që më ndeshën përsëri dhe takon përsëri me ty në një emision po prap special si paraditje. Që ti bën, se vetë je shumë speciale. Të
falenderoj vërtet nga zemra. Më vjen mirë që paktën kemi, kemi krijuar një raport të tillë. Po dhe biseda kështu do të jetë ngrohtë, Biseda artistësh. Biseda artistësh. Ti je aktore gjithmonë spontane, por je edhe shumë serioze dhe korrekte. Dy cilësi që të paktën i duhen një titullar. Unë kam përshtypjen se këto dy cilësi ndoshta edhe projekti që ti ke pasur për qendrën, edhe për teatrin në kukullave ndoshta, të ka Më ka bërë, domethënë, ndjem akoma më serioze, sepse unë si natyrë kam qejf. Jo, të ka lënë në një përgjegjësi të tillë, se ti je titullare, nuk është thjesht se ulën atë karrige dhe ti je. Jo, ti je titullare, unë kam vetëm. Do të kesh një vizion. Unë kam vetëm 2 muaj që e kam kuptuar se çdo të thotë ti je titullare një nuk kam, institucioni. Nuk e di se çfarë do të thotë ti je titullare një institucioni. Përgjegjësi. Ato që ti ke ëndërruar, domethënë kur i ke pas aktore në teatr, ti bësh, sot ti ke dhe të thohet një fjalë fare e thjesht. Urdhë, bëje këtë që. Ne sot besuam tek ty. Dhe ti e more. E more detyrën. E mora detyrën? Si u ballafaqove në momentin e parë me ekipin edhe me institucionin. Eva, kur mendon që shkon në një institucion artistësh dhe aq më tepër aktorësh një në fillim, mendon se ti je pak e ngrohtë. Domethënë, aktorët do të presin, çdo gjë do jetë ashtu si ti mendon. Pastaj rrugës shikon që me të vërtetë ka probleme aq të mëdha sa ne nganjëherë aktorët gjithmonë rrugës dalin. Po bëhemi dhe pak pastaj sepse kur je vetëm, ti shikon vetëm anën individuale tënde dhe pastaj nuk arrin dot ta shikosh një drejtor në anën institucionale nga të gjitha drejtimet. Duke e filluar këtu që me prapavijën, që me administratën, që me aktorët, që me qendrën, sepse është dhe qendra në këtë kohë që janë artistë specializuar, domethënë të si për violin, pian, piktur, domethënë ndeshesh dhe atyre thua stop, domethënë atyre objeksioneve që ti ke vënë vetes. Monika, unë kam përshtypjen, ndoshta, unë them Konstantini im gjithmonë mbetet. Domethënë i referohem vetes time në këtë. Kam përshtypjen se është krijuar ideja që titullari shikohet si dikush që merr përsipër t'ju kërkoj llogari në një farë mënyrë stafit, njerëzve të institucionit. Kurse unë mendoj që ndoshta titullari duhet të jetë ai që duhet të krijojë terrenin në një institucion që gjërat, domethënë, si themi të zhvillojë terrenin e institucionit. Kam përshtypjen se më tepër është parë flas deri tash ti, sikur si jo, alternativa e parë. Domethënë personi që merr përsipër t'ju kërkoj llogari. Eva, personat që marrin përsipër dhe që punojnë me artistët janë persona dhe mund që duhet të kenë në një bod, dhe më thënë që t'i kuptojmë pak për këdhe lit dhe në kuptimin e mirë dhe tekat e artistëve. Si të mosë, kemi të bëjmë një mjedis shumë, dhe më thënë, unë vetëm tani, po e ndjej që me të vërtet aty ka shumë punë, artisti nuk është i thjeshtë. Dhe më thënë, as Monika, as Eva, po përmëndur emër të tjerë, se cili ka teka, se cili ka pretendimet e veta, se cili thotë unë jam më i miri, se cili thotë mua më bie në qafë, se cili thotë jo, a i më ra mua, unë. Dhe më thënë, është një pse pa fundë. Kapriço në kuptimin e mirë të fjalës dhe në kuptimin e mirë të punës. Gjendja kur unë vajta në institucion, do të thoja që... Si e gjete teatrin, Monika? Kam vajtu me një pasion... Klasin për teatrin e kukullave, pastaj për qendro. Kam vajtu me një pasion e shumë të madhe. Dhe me një pasion që nga një herë njeriu, kur ka qenë në ato ambiente, kërkon të bëjt diçka më tepër. Të them të drejtën, dhe unë normal tani nuk kam pse t'i fshe çfarë jam ndeshur me teatrin, është që më vjen keq nuk e kam gjetur në një situatë të mirë. Domethënë, po flas nga ana artistike. Ku i ke gjetur mangësinë? Unë e quaj mangësinë më të madhe të vesh një shfaqje në vit. Domethënë, nga ana artistike. Nga ana, unë flas gjithmonë nga ana artistike sepse me administratën mua më duhet edhe pak kohë sepse sigurisht. Normal juristen, ekonomistën do më duhet pak kohë ta mësoj, domethënë të virem në ura, si i them. Ndërsa për sa i përket anës artistike, më vjen keq që atë institucion aq të bukur, atë institucion që unë e shoh të shtunave, të dielave plot e përplot me ata fëmijë që edhe qajnë se nuk gjejnë bileta, domethënë aq kurështarja. E ke spektatorin të garantuar. Në momentin që ti ke një spektator të garantuar, për mua është, do të them, një fatkeqësi e madhe ta lësh institucionin me një ose dy teatra. Do me thënë,
nuk dua të marrë përsipër se çka kanë bërë para artistët e mi, sepse është puna e tyre. Çdo institut, çdo titullar ka një ide të vetin kur vjen në një siç është teatri ose qendra, por ajo që mua më ka dhimbur më shumë janë artistët që i shoh jo të vënë në punë. Artist që janë kënaqur me 2-3 gjëra të vogla dhe që janë shfrytzuar shfaqje që shoh shfaqje prej 8 vjetësh, 7 vjetësh. Ka prurje të reja. Prurje ka, nuk është se s'ka, sepse unë jam ndeshur me 3 shfaqje të huaja, do të thënë të autorëve të huaj, por do të thoja në momentin që me të vërtet kanë ardhur autor të mirë, me të vërtet kanë ardhur regjisor të mirë, siç është Bullgari, unë do të thoja që është bërë një gabim i madh sepse ato shfaqje nuk përdoren më ose janë shumë problematike për të përdorur. Në kuptim. Në kuptimin e një publiku. Pra ne mos harojmë që ne kemi një publik që e kemi mësuar pak me prallat klasike, ose fëmijët janë të prallat klasike, jo Borbarda, jo e Bukra dhe Bisha, jo Keca, do më dhënë, se derisa ti ke një grup klasike, derisa ti ke një grup moshe nga 4 vjeç do të thoja, 5 vjeç që vjen atë auditor, normal që edhe ne, unë kur kam qenë me fëmijë, atë i kam treguar për këtë pak. Pra, prallat klasike janë klasike dhe nuk ka për të humbur asnjëherë impakti, domethënë te spektatori. Pastaj kur duam të fillojmë të bëjmë një trend akoma më tepër, domethënë të marrim përsipër një grup moshe akoma më të madhe, atëherë ne na bie një përgjegjësi shumë e madhe, sepse ne do fusim këtë lloj grup moshe që nuk është mësuar të vinë në teatr. Dhe i bie që, më falë, dhe i bie që kjo grup mosha, për shumbull të jetë nga klasa e 5 dhe në klasë të 4, dhe në moshën 14 vjeqe. Do më thënë, i bie që të fillojmë të eksperimentojmë me këtë publik. Interesant, me që se mbetemi, të folim pak preke për grup moshat. Jam kurioze të di, cilat janë grup moshat, kërësisht stafit të artistëve që ke? Stafit të artistëve, ne jemi 11 aktor, është një mosh, që unë do të thoja është, pak e madhe, dhe më thëmë, për të qënë në auditoret e teatrit, por kam dy të ri, kam Joridën me Donaldin, dhe sigurisht që do bëj, dhe më thëmë, është një nga prioritetet e mija që do t'i apet rrug moshave të reja. Pra është Donald Gjillari dhe Jorida Meta. Pikërisht Entela Barama, që është reporterja e Mëngjesit Express, ndodhet në teatrin e kukullave, nuk e di nëse linja është, ja ku është Entela. Entela, mund vëmë kufjet? Monika, po, i kam vënë, jam në regullë, më dëgjon? Po. A, më dëgjon tani. Jemi në teatrin e kukullave. Po, jemi në teatrin e kukullave. Entela, unë këtu në studio kam titullare në institucionin, drejtoreshën Monika Lubonja. Kurse ti ke dy nga aktorët që sapo i përmendi edhe Monika, që janë dy të rinj te këtij stafi, dy më të rinj te stafit. Dy më të rinj. Po, të rinj në moshë. Të rinj në moshë, sigurisht. Jorida Meta, mirëmëngjes, mirëserdhe. Faleminderit ju. Është edhe Denard Gjillari ose Bobi, mirëmëngjes Bobi, mirëserdhe. Mirëmëngjes. Denard Gjillari sot. Sot. Sot aku më tha unë jam Bobi, mos harro. Atëherë, të flasim pak për teatrin, strukturën e teatrit. Duke qenë se jeni dy më të rinj, si ndjeni të punoni për krah aktorëve më të vjetër? Në rreth parë përshëndes Evën, ju uroj shumë suksese, edhe më vjen mirë që ju është rikthyer televizionit. Në rreth të dytë punosh me një staf që është më i madh në moshë, nuk dua ta cilësoj të vjetër, është njëkohësisht privilegj sepse ti mëson. Dhe është kënaqësi sepse ti merr të gjithë eksperiencën që ata kanë patur në vite dhe ti mundohesh që jo ti kopjosh, por të mësosh dhe njëkohësisht të mundohesh të bësh dhe më i mirë se sa ata. Kjo do punë, kjo do shumë punë, do vite dhe është kënaqësi. Për mua është kënaqësi. Bobi, për ty? Mos më thuaj vetëm të mirë, ato se ti shka dhe antë këshia, ishë këshu, zbuloni me i sekret. Shumë mirë. Mirë, unë po përshëndes Monikën, si që vetë. Oke, e filluin nga titullarë. Kjo quhet servilizëm. Jo, jo, se s'ma kanë dhe në këshu publike. Në Akademi të Arteve nuk ka një lëndë që meret specifikisht në teatrin e kukullave. Dhe duke qënë se në fillim, kur erdha këtu në teatrit kukullave, në kisha disi të vështirë dhe kalova një pak një
një lloj periudhe që shija shfaqet, shija mbrapa skenës, gjitha shfaqet që luanin aktorët e teatrit të kukullave. Edhe kështu që praktikisht ato një vit, dy vit, tre vitet e para ishin pak a shumë si një lloj shkolle. Aktorët që janë tashmë në teatrin e kukullave, vazhdojnë akoma me japin mësim gjatë shfaqeve ose në pushim të shfaqes, për çfarë lloj defekti që un kam, për çfarë lloj problemi që un bëj teknik në të gjitha rastet, por absolutisht gjithmonë kam pasur një lloj mirëkuptimi ndaj tyre, ndërkohë që kemi pasur edhe shfaqe në ana fizike, ndoshta të pa përballueshme për ta, dhe që gjithmonë kemi qenë dhe kemi si thua kemi bashkëpunuar shumë mirë në skenë bashkë, kemi pasur role të tipit që duhet të mbajnë dy aktorë një kukull, dhe gjithmonë kemi qenë Jorida ka bërë. Vetëm jo, jo vetëm jo, kemi bërë. Ne kam bërë unë me le të themi të shfaqja tre dërkuçit që kishim të fundjavë, unë mbaj ujkun, ndërkohë me Kolin, ndërkohë edhe me aktorët e tjerë mbaj kukullat e tjera, kështu që po ka dhe shfaqje të tjera të cilat unë jam si thua ndihmës e aktorëve. Po që gjithmonë kemi bashkëpunuar dhe gjithmonë kemi vepruar në skenë. Tani e shkoj vetëm fjalë të mira do të thosh dhe ti më thua një sekret se sa dëgjon njëri tani. Ka ndodhur që ikin ndonjëherë zëri apo jo? Po. Tani, që të gjithë aktorët e teatrit të kukullave ma ngrejnë zërin mua. Këtë e di unë. Sigur njëri, okay. Po, po gjithsesi, kjo është një pjesë, kjo është një pjesë e punës. Nuk besoj se ka një punë dhe nuk besoj se ka një lloj gjatë provave, gjatë shfaqeve, nuk besoj se ka pak anësirë, çfarë ka pak anësirë. Po, Entela, kam një ndërhyrje. Po. Për të dy, si për Joridën edhe për Delaktin. Në përgjithësi, të gjithë artistët që dalin nga Akademia e Arteve, pra nga Universiteti i Arteve, si të quhet aktualisht, ndërrojnë skenën e madhe, teatrin, teatrin kombëtar. Jorida dhe Denaldi kanë shkuar tek një skenë pak më e vogël, edhe tek një auditor shumë më ndryshe, kuptohet. Ka qenë dëshira juaj? Apo mundësia që ofrohet tregu? Apo thjesht rasti mundësia, tamam, e tha edhe Entela, domethënë një mundësi punësimi. Po, ja po ju e doni me gjithë zemër, domethënë këtë profesionin e aktorit tek teatri kukullave. E aktorit të kukullave. Të kukullave. Po, jo të asaj skenës po. Madhe teatrit kombëtar, ku natyrisht kemi të bëjmë një repertor shumë ndryshe. Pyet Eva se me qënë se të gjithë kërë mbarojnë Akademinë e Arteve duan skenën e madhe, si ndodhi që ju erdhët këtu tek skena pak me vogël edhe me një publik tjetër, shumë të veçantë, që unë e preferoj më shumë në fakt këtë skenë, skenën e publiku të vogël. Ishte mundësia për punësim e tillë, apo thjesht dëshira juaj? Jo, në fillim kur mua më propozuaj që të vijet zëvëndësoj një regjizore që kështë e marrë lejnë e lindjes, kam thënë jo. Jo, sepse një në rrëtë parë nuk e një afarë si teatër, dy si shta dhe Bobi që ne nuk kemi padu një lënë specifike për teatrën e kukullave, dhe tre me një staf që nuk e njef, duhet vëshfaqe që ti po prap nuk e njef, nuk njef psikologjin e fëmis, dhe thashë jo. Pastaj, rovën disa njari që unë fillova në teatrë të kukullave, vura një pjesë, dhe çështja është që ti nuk është se punon drejt për fëmijët, po punon për fëmijët. Dhe duke hyrë në mentalitetin që çfarë ata duan dhe çfarë ata shijojnë më shumë, atëherë fillon dhe të pëlqen shumë kjo punë. Dhe pastaj kur ti kalon dhe si aktori që e ke drejtës së drejtë emocionin me ta, sepse regjizore kuptohet që e kanë aktorët shumë më të madhe se sa ty, dhe kur e prek atë lloj emocioni, ti thua unë nga kjo punë nuk ndahem më. Ai shumë të pëlqen dhe të shijon, dhe pastaj kur bëhesh dhe prind dhe shijon edhe më tepër sepse shikon rezultatin tek fëmia jot. Është një varg shumë i gjatë, por që është një punë shumë e dashur dhe shumë e pëlqyer që kushdo që vjen këtu thotë këtë punë nuk e ndroj me një teatër më të madh. Ja një taj gjërën dhëtë edhe për të? Jo, unë e pata një loj eksperiencë në teatër të kukullave, me të mbaruar Akademinë e Arteve, praktikisht isha në një pozicion në një vënd pune, dhe në atë kohën personi cili më afroj me teatër të kukullave ishte Elvira Diamanti, dhe unë bëra disa shfaqe, jo shfaqe për teatrin e kukullave, por më vonë një aktore e teatrit kukullave do të dilte në pension, Bakije Baboçi, dhe kështu që Elvira më ndodhi kjo që ju në don kjo ky fenomeni në pyetje për skenën e madhe, sepse Elvira u kishte thënë shumë aktorëve të rinj, të cilët kishin punuar me Elvira për shfaqje për të rinj, dhe të cilët e kishin refuzuar skenën e teatrit të kukullave. Donse unë isha në një pozicion tjetër pune në momentin që Elvira më tha, donse edhe unë ndoshta
si thua që isha afruar pak me teatrin e kukullave, ndoshta kisha punuar pak edhe ndoshta edhe mund ta ndjeja veten më afër, kështu që unë direkt e pata një lloj përgjigje më tepër jo pozitive për të kthyer teatrin të kukullave, se nuk isha asoj kohë një aktor që mund të kthej atë lloj përgjigje, por besoj që për mua ishte një lloj eksperiencë e cila ndoshta në të ardhmen do të më jepte shumë. Dhe realisht rezultoi që mua më dha shumë dhe praktikisht sot e kësaj dite është një zhanër teatri që për mua është ndoshta më i vështirë se sa zhanri i teatrit normal. Entela, sepse jemi edhe në momentet e fundit dhe më duhet të konkludoj. Shiko, pyetja shkurt, një pyetje po ta delegoj unë për t'ua thënë dy aktorëve dhe për ta mbyllur lidhjen. Çfarë kërkoni ju realisht nga titullari? Juve ju është dhënë një mundësi, jeni aktor, jeni pjesë e stafit. Çfarë kërkoni? Çfarë kërkoni realisht nga drejtuesja juaj tashmë? Sepse e kam këtu në studio dhe pastaj edhe do flasë se çfarë do se çfarë kushtesh do t'ju krijoj. Çfarë është që unë me Monikën kam punuar dhe para se ajo të vijej si drejtuese këtij institucioni dhe kemi bërë bashkëpunime shumë të mira me të. Dhe ardhja e saj në këtë institucion pak a shumë mua më nje me gjithë imazhin që ajo ka dhe me gjithë punën që ajo ka shumë dëshirë të bëjë. Absolutisht që me një punë të përbashkët ne presim shumë dhe do të bëjmë shumë. Po që them mos i zbulojmë që të kemi mundësinë të në vazhdimsi gjatë vitit. Për ju? Rritje rroge. A shushur shëtë. Jo shushur shëtë njërë të sopë. Disa herë në disa mbledhje që kemi bërë me Monikën, këto ditët e para të vitit, po dhe në momenti kur Monika erdhi në pozicionin e saj, gjithmonë ajo është prerur për frymën e re që duhet ketë në teatr, po jo vetëm të aktorëve të rinj, të cilët unë mendoj që duhet të kenë një ndërthurje me kastin e aktorëve që janë pak më të thyer në moshë. Mendoj që duhet vinë edhe ide të reja në shfaqje dhe ide të reja në skenare, ide të reja edhe në llojin e teatrit të kukullave, të cilat do të mundet që ta afrojnë më tepër publikun e vogël, por ndoshta edhe atë publikun që është disi në moshë pak më të madhe sesa mosha 10-12. Entela, faleminderit. Po. Unë të falenderoj vërtet për këtë lidhje që ishte vërtet shumë e këndshme. Tani le t'ia lëm fjalën titullares institucionit që të japë përgjigjet e saj. Një me një tani. Miropafshim. Miropafshim gjithë mirat. Atëre, Monika. Se që jef kolegët, kështu se unë prapi që e kolegët, dalë nga teatri dhe arruja. E ke shumë të vështirë të ndash. Nga aktoria e kam të vështirë. Dhe për shumë, ju them shumë erë që shiko se unë jam si juve. Do më thëmë tani, po ju flasë si Monika aktore, jo si Monika titulare. Por nga një herë duhet të mbledh vetën, sepse të thash që në fillim, në aktorët jemi te ka njohës për të dhe një shumë. Më pëlqyen edhe përgjigjet e tyre. Po, ata janë të rinë. Ata janë të rinë nga institucionin. Ata janë të rinë dhe normal që është me të vërtet gjë e mirë kur ata të mbështesin. Është me të vërtet një punë e vështirë se sa aktori në teatr, sepse ato kanë një specifik tjetër që është kukla. Donaldi e tha pak që do të thotë që një aktor mban 2 kukla deri dhe në 4 kukla. Në më thonë, nuk kam bërë shfaqet private. A është një detyrë që ka një shkallë vështirësie? Ka. Por mua ka një shkallë vështirësie të qëndroshëm me kukullën në ajër, të japësh frymë kukullës, të japësh zë kukullës, të japësh jetë kukullës, që të arrit të besoj spektatori i vjetër, kjo do të thotë që me të vërtet ato ka një vështirësi edhe fizike të madhe, jo vetëm artistike, por edhe fizike. Çfarë mendon Monika të ndryshosh në këtë institucion? E para njëherë që duhet të ndryshoj ti çik në këtë institucion është disiplina e artistit. Ose në kuptimin që unë i shikoj që në mënyrën që si vin. Do të thënë, ka humbur Eva një herë një kohë ka qenë një disiplinë dhe unë nuk jam sepse duhet t'i rikthehemi kohëve të vjetra. Por në qoftë se disa gjëra, ato kohë i kanë pasur shumë të mira, ne duhet i mbajmë dhe t'i zhvillojmë. Që do të thotë, në qoftë se kishim një takim me artistët në orën 10, në orën 9, ato duhet të vinë, ose nuk duhet të dalin të pagrimuara në skenë, ose duhet të kontrollojnë repertorin e tyre që në fillim jo se nuk e bëjnë, absolutisht që e bëjnë, por tani mund të bëhen më mirë. Por mund të bëhen dhe mund të vinë një vëmendje ndaj gjithçka e që ato dalin. Dhe kjo nuk është vetëm për... Shko, këtë duhet ta konsiderojmë seriozitet. Po, këtë... Se nga këtu fillon seriozitet. Kjo është disiplinë.
Sigurisht. Unë, seriozitetin është, sepse ato përmblidhen në një seriozitet, futen në skenë, janë koshiente për atë që bëjnë, por problemi nuk është që duhet të bëjmë atë çka, sepse këtë nuk e them vetëm për aktorët e teatrit Kukave, po e them në përgjithësi edhe për aktorët. Do më thënë, në qovë se ne pretendojmë shumë si artist, që nga ministria, ose që nga kryeministria, që të edhi syt nga ne, edhe neve duhet kemi një lloj të drejte, do të thonë që të kuptojmë disa detyra që dikur janë bërë me shumë përgjegjësi dhe me shumë pasion. Do të thonë, nuk duhet t'u vdesi pasioni. Ajo gjë që unë them që e mban artistin në këmbë është pasioni. Unë kam ndjerë Eva kur nuk kam pasur punë, Jorida ju a tha që ne kemi pas punuar bashkë dhe ndjeje që nuk mund të rihet dot në një vend. Dhe ngrita këtë lloj gjëje për të... A do ta rifreskosh këtë strukturë? Pra kemi të bëjmë 11 aktor, dy vetëm janë të rinj. Pjesa dërmuese janë aktorë të vjetër, pavarësisht eksperiencës, por unë mendoj që një institucion, sidomos një stab, nga... ka nevojë për një lloj rifreskimi, ka nevojë për zëra të rinj, për energji të reja. Si do funksionoj kjo? Ka përshtypjen që besoj duhet ta kesh në piksynimet e tua. Sigurisht e kam, mua dhe atëre kur mora detyrën i kam thënë zonjës ministre, zonjës Mirela Kumbarët, më lë të njihem me problemet e institucionit, sepse me të vërtetë unë bëra një projektimin që si e mendoja dhe si e shikoja, por tamam atë do ta kapja kur të isha brenda. Tani them që nga ato çfarë kam parashikuar, nuk jam zhgënjur, po përkundrazi, tani jam akoma më e bindur që reforma në këtë institucion duhet bërë. Është e nevojshme. Pa diskutim e nevojshme, që do të thotë unë do të filloj me repertoret, domethënë do njihem dhe akoma me ca shfaqje që akoma nuk i kam parë. Sigurisht do bëj seleksionime në repertorin e shfaqjeve dhe në të njëjtën kohë do kthej dublantët që janë të detyrueshëm për të kthyer dhe pa diskutim që nga këtë sezon unë e kam shfaqur edhe në për media, edhe në internet, edhe në faqet Facebooku, kudo që do fillojnë eksperimentet, jo eksperimentet, po do fillojnë prurjet që nga regjizorët dhe deri tek aktorët. Pra çdo gjë funksionon në sistemin e kontratave. Sistemi kontratave, por do jem shumë, sepse ne edhe kur themi kontrata, Eva ja tani si institucion po e ndesh këtë, ne edhe kur themi kontrata, pra unë kam përshtypje që aktorët nuk e kuptojnë mirë se ç'do të thotë kontratë. Pra me të vërtetë mua më kërkon një punë, po flas për aktorët e ri që nesër pas nesër do vi, por ti në këtë punë nuk do ta kërkosh as për 20 ditë, as për 12 ditë, se pastaj unë jap shfaqjet, paketoj shfaqjet ot ai dhe pastaj ti fillo akoma dhe më paguaj. Pra, okay. Unë deri këtu jam dakord, por në momentin që ti më ikën dhe unë shikoj që ti shkon në një vend tjetër, është e drejta jote që ti zgjedhësh, por edhe unë duhet të bëj me juristën time ca lloj detyrimesh që dhe aktorët duhet i kenë në këtë institucion, duke u nisur që edhe në momentin që ata mund ta lënë këtë, po si jo ato të paguajnë atë gjop që kanë marrë, që do penalizohen. Do të thonë deri edhe në gjoba, deri edhe në si të themi orët e punës. Do kthesh përgjegjshmërinë. Kjo është shumë e rëndësishme. Në një institucion artistik, nëse nuk kthehet disiplina artistike, për mua idetë dhe gjërat e tjera nuk realizohen dot pa ardhur kjo gjë. Megjithatë, ti nuk je vetme në këtë institucion. Sot mbetëm te Teatri Kukullave, ndoshta për qendrën kulturore do të flasim një ditë tjetër sepse aty ka goxha probleme. Aty ka një, unë nuk do të marr, por ta lëm më mirë në një intervistë tjetër për të folur për qendrën sepse aty them ka probleme të jashtëzakonshme. Aty ka probleme vetëm një sekondë do të fillojmë. Unë biles them që neve duhet t'i japim alarmin. Kjo do t'ishte një temë shumë interesante për stafin e armi shkurtit. Vetëm sigurisht që mua që janë vërtet dëshpëruese. Sepse ajo është me të vërtet jo dëshpëruese, po ajo është therse. Ajo është, do më dhënë, të shikosh fëmi me një pasion për të qënë pjesë e artit dhe të vinë ato kushte, që po të them, deri ju rizikohet dhe jeta. Ta lëm deri këtu. Për ta mbyllur, nuk je vetme në institucionin e teatrit Kukullave. Ke dhe një bord në Mosgabon. Po.
ky board do të funksionojë i pavarur apo ti do të jesh influente mi bordi? Absolutisht. Sepse shpesh kështu ka ndodhur. Sigurisht se ka ndodhur shpesh. Shpesh ka ndodhur bordet, shpesh ka ndodhur audicionet që bëhen me aktorët, sepse unë kam qenë pjesë e atyre audicioneve dhe kur dikush më zgjidhet. Sigurisht ke zgjidhesha gjithmonë nga të huajt dhe nga pala shqiptare nuk zgjidhesha sepse janë probleme, nuk do t'i futemi atyre. Sigurisht. Do t'i jap një tolerancë në 100%. Mos haroj, dua të përmend që unë kam zgjedhur një bord me të ri, me një mosh dhe eksperiencë dhe që janë të njohur në fushat e tyre si Elton Teda në muzikë, Olta Daku në aktim që është një nga aktorët zakonisht të pa diskutueshme të aktorë shkëlqyeshme, madje e mrekullueshme dhe ma ka pritur me një kënaqësi këtë, duke nisur nga Adelina Mamaqi, pra kam bërë një lloj përzgjedhje që unë nuk do të mbaj asnjë lloj, unë do kem fjalën time, po. Por që unë të futem dhe të diskutoj, absolutisht, sepse nesër pas nesër nuk dua unë që të gjykohem për atë zgjedhje negative se do jetë në kurizin tim. Monika, të shoh me shumë energji dhe unë kam besim, sinqerisht kam besim tek ti. Unë... Për eksperiencën që ke, jo vetëm si aktore, por edhe në fushën e produksionit. Kam një dëshirë, Eva, që të mos e zja, sepse e di që dhe koha është e limituar, kam një dëshirë që 20 vjetë janë bollë. Tani ne duhet i rikthemi me të vërtetë artit. Ai që e do sa do pak teatrin, ai që e do sa do pak artin, duhet të bëj sikur edhe kaq po të vëj një këmbë, duke menduar të vëj diçka të vetën në. Ta mbyllim këtu atë. Mund të falenderoj nga zemra. Miq, ne do ta mbyllim këtu mëngjesin ekspres, bash do takohemi përsëri nesër në orën 7, publicitet. Mirëmëngjes Shqipëri. Është Mëngjes Ekspres në Radio Televizionin Ora News. Mëngjesi juaj fillon tani.